Buçim në bu C H C H I Bu C H I Po, po. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma juve. Ç'kemi? Hiç mirë, kohë e mirë sot. Ndoshta pak vapë, po çdo gjë është shumë mirë, pak a shumë, përgjithësi. Por edhe këtej sot sot u ngroh, sot u bë një çik vapë, se ka qenë ka qenë goxha freskët gjithë këto ditë. Nuk e di çfarë shteti je ti konkretisht, po unë për momentin jam në Shqipëri, po ti nuk e di ku ndodhesh. Në Gjermani jam, në Berlin për momentin. Në, E këtej ka qenë ka qenë goxha freskët në fakt. E po si të të drejtohem unë ty? S'ka problem, si dush. Mhm. Po mirë, mirë. Mos e vra mendjen. S'ka problem. Fare. Po si ti ti e si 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 e si e prezanton veten domethënë kur futesh nëpër live me njerëzit kur e ke parasysh kur bën ato bisedat tua interesante. Një gjë të varet. Varet, do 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 ta them se varet, se njeriu mrena vetvetes vet ka shumë karaktere. Domethënë njeriu pak a shumë është multikarakter. Në një farë mënyre varet se si shikon se si janë njerëzit aty shikohet terreni pastaj bëhet. Në përgjithësi unë e bëj pak a shumë prezantohem në një farë mënyre si ngacmues, kur në fakt s'jam. Duke thonë doza realiteti që të ngacmoj, edhe domethënë në këtë formë trajt mënyrë, po gjithsesi varet në shumë herë bëj dhe shaka, shumë herë. Po në këtë rast sonte do flas disi me logjikë. Domethënë me logjikë, domethënë pak a shumë do reprezentoj idetë e mia ashtu si unë i mendoj. Këtë sens. Normalisht, normalisht. Po shiko, unë kam vënë re që edhe edhe në momentet kur ti ti bën shaka, logjika asnjëherë nuk mendon, është është goxha është i prerë hollë, është i mirë. Është është i kënaqshëm le të themi, ose të paktën kërkon kërkon një farë lloj inteligjence le të themi për ta kuptuar atë çka fshihet mbas. Po varet, varet, se shiko këtu, problemi është këtu se këtu jemi në platformë rrjetet sociale dhe fatkeqësisht edhe fatmirësisht njëkohësisht rrjetet sociale kryesisht shumica e njerëzve janë në një nivel të themi jo aq jo aq të lartë për sa i përket dijeve të komunikimit, të oratorisë apo mënyrës mendimit, vetë logjikimit, se përfaqësojnë gjithë shtresat e mundshme të shoqërisë dhe kështu është e gjithë shoqëria. Kështu që varet, e kupton, ajo që sa ti domethënë se si është e imja, disa e perceptojnë, disa e perceptojnë, po ajo që është baza themelore është që unë jap mendimin e lirë. Kupton, unë jap mendimin e lirë. Kam kuptuar në vetvete time që i dhënia e mendimit të lirë, atje ku nuk ndihet jeta në rrezik, është shumë interesante. Edhe këtu TikTok nuk ndihet jeta në rrezik për aq kohë sa ti nuk tregon kush je apo gjëra të tilla, ëh, në këtë sens. Domethënë kjo është arsye arsyeja kryesore që ti ke vendosur, domethënë mos ta mos ta deklauzosh atë identitetin tënd. Nuk është vetëm kjo, do ta them edhe diçka tjetër, është memet. Njerëzit të bëjnë meme. Po. Do në unë nuk mund ta nuk kam qejf që fytyra ime, imazhi im, e kupton, paraqitet duke njerëzit duke degraduar, duke sharë, duke ofenduar, duke bë, nuk kam pritshmëri unë, e kupton, në TikTok kurrsesi nuk kam pritshmëri nga njerëzit, po le të bëjnë çfarë duan, po kur marrin imazhin tat, figurën tate apo personin tat dhe ta degradojnë në mënyrë që domethënë nuk durohet, themi realitetin dhe problemi i madh që unë e bëj këtë është kjo se unë dikur kam pas video në YouTube që kam pas ka 30 milion views dhe i kam fshirë, e kupton? Flas që nga viti 2006. Edhe e kam kuptuar që fama ka shumë pasoja, ka shumë pasoja dhe një nga arsyet që ta them unë pse unë rri shumë kështu nuk shfaqem kush jam TikTok është se shumë unë flas shqip, domethënë edhe shumica e njerëzve që më dëgjojnë janë. se është futem në shumë dhoma shqiptare, nuk them se s'futem në të huaja, por shqiptare, unë flas shqip dhe shumica e dëgjuesve apo njerëzve që unë kam kontakt këtu janë shqiptarë dhe fatkeqësisht pacipëria dhe limiti i shqiptarëve, pacipëria nuk njeh limit ke shqiptarët dhe ata bëjnë disa gjëra që nuk bëhen nëpër vende të tjera. Për shembull, ti kurrsesi s'mund të shikosh në për shembull TikToket e Britanisë që të bëjnë gjëra që bëjnë shqiptarët me TikTok e që nxjerrin për shembull degradojnë përtej imagjinatës, po. Në këtë sens. Shembull, na jep ndonjë shembull. Pak a shumë e ruaj veten. Po ja, për shembull, dalin njerëzit marrin peng në TikTok. Ton, kjo nuk mund ndodh në Britani se apo në Gjermani se nuk të le policia, nuk të le shoqëria të dënon, nuk përkrahet ndërsa në Shqipëri, ua, bëjnë bujë, marrin mas atyre, po kjo nuk ndodh në shoqëritë e emancipuara. Absolutisht nuk ndodh. Radhë parë një ti ke problem ligjor të pa, domthon pafalshëm, domthon ti do kapesh, do dënohesh edhe ti nuk hyn dot më në rrjete sociale, se ata ta vënë kusht që ti nuk do hysh. Në këtë sens. Mm. E kemi e, e, mendon se ne e kemi atë thjesht tolerancën ndaj dhimbjes ose ndaj këtyre gjëra e kemi të lartë apo jemi thjesht injorantë? Këtë çështje tolerance, është çështje mos tolerance. Vujmë për opinion. Në, nga ana kulturore kur dikush na ofendon, na shan apo na bën ne nuk e nuk e durojmë dot, e kupton, ne duhet hakmerremi sa më shumë të mundshme. Edhe pastaj për shembull ke disa karakter, ke disa karakter për shembull TikTok shqiptar që bëjnë të të fortin e gjëra të tilla, që nuk din të bëjnë gjëra, por vetëm din të rrifen me njerëzit, zihen, bëjnë budalliqe të kësaj natyre, gjëra të tilla. Domthonë është fatkeqësisht për numrin e popullsisë ne kemi më shumë të çmendur se normalët, se popujt e tjerë, kupton? Mendon se kemi në këtë sens numër që kemi numër më të madh apo që në fakt kemi të njëjtin numër, po thjesht ata tanët e ngrenë zërin më shumë dhe dalin kudo. Hë, kjo që thua ti mund të ketë një formë logjike, më shih si është problemi. Unë kam ardhur në Shqipëri dhe kam vënë re që shumica e shqiptarëve kanë probleme psikologjike të theksuara. Dhe kjo ka të bëjë shumë me rritjen. Do të thuash ti pse? Ja, ja, ja të jap një shpjegim. Shumica e njerëzve që vijnë këtu në TikTok, jo unë, se unë jam ndoshta më moshuar, janë pak a shumë brezi i viteve 90. Në ato kohë kanë ka kaluar një formë fëmijërie. Në ato kohë Shqipëria ka qenë komplet anarkizëm. Edhe rritja e tyre anarkike ka ka prodhuar një filiz apo një pemë anarkike që janë vetë si individ. Në shumicat e rasteve. Në, edhe flasim deri nga vitet 2010, kështu ka qenë Shqipëria anarki, të themi komplet. Tani sigur është pak më rregulluar, por prap. Edhe ky është prodhimi dhe unë jam i sigurt dhe unë kam shkuar shumë shtete të botës. Ë shumë në Shqipëri shumica e njerëzve kanë probleme të theksuara psikologjike. Unë i shikon kudo. E ngrenë zarin, bërtasin, bëjnë gjëra që njerëzit normal nuk i bëjnë. Shumë aspekte, më thënë. Mm. Kjo ekziston në Gjermani, edhe në Angli, edhe në Francë, por në qoftë se shikojmë numrin e popullsive të këtyre shteteve, shikojmë numrin e popullsisë së shtetit tonë, no, Në këtë sens. Po po ç'ne, po si ka mundësi që ndodh thua kështu, se po të dëgjosh domethënë jo këtë grup, po mbase grupe të tjera ose për këtë emisione idiote për shembull, jo ne jemi pellazgë plak, ne jemi raca më e vjetër, jemi të mençur, jemi të parët në botë. Si ka mundësi që paskemi edhe më shumë budallenj në gjithë botën? Unë nuk mendoj që shqiptarët janë pellazgë fare. Edhe bazuar në shumë kam shkruar në shumë libra historike e kam kuptuar që s'kemi lidhje fare me ata e para. E dyta ne nuk jemi as racë e vjetër. Ne jemi popull i mbijetuar, nuk kemi krenari dhe një të shkuar për të kren për të qenë krenar. Absolutisht nuk e kemi. Imagjino ne kemi jetuar e zam, e zam se jemi ilirë, se dhe kjo tezë është e diskutueshme, nuk është bindëse. Do se ka disa teza, edhe nuk është bindëse, po e zam se jemi ilirë dhe kemi mbijetuar nga malet e Ilirisë, e zam. Ne kemi jetuar ndërmjet dy kulturave më të mëdha botërore. Kulturës helenistike që ka lënë gjurmë të mëdha në zhvillimin e, e shoqërisë dhe asaj romake që ka lënë dhe ajo gjurmë shumë të mëdha në zhvillimin e si ka mundësi ne nuk kemi pasur e kemi qenë kaq të prapambetur. Në qoftë se kemi jetuar ndërmjet ndërmjet këtyre dy kulturave dhe ne që jemi kemi qenë kaq të jemi kaq të prapambetur, tregon shumë për ne. Me të vërtetë tregon shumë për ne. Në, në këtë sens. Popull s'ka gjuhë të shkruar, librat i ka shumë të vonshëm, shumë gjëra të tilla. Po e Po për këta që mm, hmm, ishte ishte goxha goxha e fortë kjo. Për këta që dalin për shembull ka ka disa profesoresha, profesor, domethënë në Shqipëri e më tej që thonë që plak Greqi s'ka grekët, ata kanë qenë shqiptarë, thjesht tash janë grekë, s'e din. Po, radhë parë një, ata janë njerëz emocional që nuk din dajë emocionin nga logjika e para. E dyta, ata kanë një ego të tmerrshme dhe nuk e kanë problem t'i deformojnë gjërat për të kënaqur egot e tyre njëkohësisht dhe për të marrë popularitet. E treta, që ka të bëjë me popularitetin që thashë kjo e dyta, është se populli, një popull i prapambetur do t'i dëgjojë këto gjëra, se do të gjejë krenarizëm kudo, se s'ka krenarizëm thuajse në asnjë fushë. Edhe kur të këtë krenarizëm që diku në shkuar kemi qenë mirë, se tashmë s'jemi mirë dhe s'kemi qenë asnjëherë faktikisht, po nga që s'jemi mirë, do të gjejmë një formë krenarizmi dhe këta e shfrytëzojnë këtë popularitet. Njëkohësisht s'janë të aftë, por nuk janë të aftë. Nuk të aftë, unë nuk kam parë një profesor historie, të themi në dhe kam diskutuar shumë ata në Shqipëri apo që studiojnë do, që nisën dhe të studiojnë pse shqiptarët nuk janë ilirë. Pse nuk, a, nëse ata nisën me mendimin, ne do provojmë që shqiptarët janë ilirë, po nisu një në të kundërti. Nisu ti një pse nuk jemi ilirë. Edhe të shikojmë, e kupton pse nuk jemi pellazg. Të shikojmë në tezat në mënyrë të mbrapshtë që të nxjerrim diçka të mbarë, e kupton në këtë sens. Gjithsesi krenarizmi jonë, e di pse vjen apo jo? Nga padija, nga padija, sepse ne kërkojmë shpëtim ke e shkuara, nuk shikojmë tashmen. Edhe një popull që jeton në shkuar, është një popull, është një popull që s'i ka gjërat në terezi për tashmen dhe edhe për të ardhmen. Themi realitetin, ashtu si është, e kupton? Shumë shumë realitetin. Hmm. Po shiko, ideja është që të, të, ta trajtojmë pak nga ana pragmatike, plak, se unë e kuptoj ku e ke ti, domethënë më pëlqen, domethënë skepticizmi jot është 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 shumë i goditur, edhe unë i kam i kam për zemër njerëzit që janë goxha skeptik se është gjeneza e çdo lloj zbulimi, e çdo lloj kërkimi, po Mm, a mendon ti se tani vërtet e kemi luksin ne ta marrim edhe të, të bëjmë studime të tipit hajde ta provojmë pse nuk jemi kështu, pse nuk jemi ashtu kur ne jemi të rrethuar ë ë gjeopolitikisht, domethënë nga nga çakej, nga gjitha anët që çdo ditë që kalojnë ë mundohen me një mënyrë apo me një tjetër duken që të na ulin apo të na të na të na nxjerrin të jashtëm apo të ku dëgjon tjetri tjetri Më shiko, kjo është e nevojshme dhe do të jap një shembull konkret. Në vitin 99 kur u bombardu Serbia nga forcat e NATO-s, shumë njerëz nuk e din, por në sallat e Brukselit në NATO, një profesor i quajtur Neil Malcolm ishte thirrur. Një profesor që ka PhD, një profesor që është Einsteini i fushave të historisë ballkanike. Dhe pse u ftua ky? Ky u ftua pikërisht sepse duhej një mendim akademiko-historik për historinë e këtij vendi, që të shikohej që dhe nga konteksti historik kush kishte drejt apo kush ishte shtrembur. Dhe pikërisht u ftua ky person. Pra, ajo që dua të them unë është kjo, që është e nevojshme që ne t'i dim këto gjëra. Kupton? Është e nevojshme, por është e vërtetë, jemi me çakej rreth e qark. Shumë e vërtetë. Po gjithsesi historianët për atë punë studiojnë jetën, për atë e ndërtojnë karrierën, për të gjetur e vërtetat. Për shembull, ne ne duhet të shtyhemi nga ajo thënia e Churchillit që Balkans produce more in, in, history than can absorb, domethënë Ballkani prodhon më shumë histori se konsumohet. Mirë, por problemi është se duhet t'i nxjerrim këto dhe t'i themi gjërat ashtu si janë. Në këtë sens, në qoftë se ne krijojmë një imazh falso, atëherë ne nuk gjejmë kurrë paqe. Do të thosh ti ku e bazoj këto? Ja shikoj Izraelin unë, që është futur historisë dhe ka ndërtuar një histori e cila e ngren ato e bën mbi të gjitha dhe nuk po gjen kurrë paqe. No, në këtë në këtë sens e shikoj. Jo, unë e kuptoj këtë. Analogjia është është e mirë, po analogjia është pak e pak e vështirë të vlejë për për Shqipërinë. Mund të vlejë deri diku për Kosovën, po ë bazat janë edhe më të forta. E di pse e them këtë, o ti, sepse për shembull në Izrael çifutët kishin me qindra, pothuajse afërsisht. Mijëra vite, u, u afruan 1000 viteve që nuk jetonin më atje. Kurse në Kosovë kanë qenë gjatë gjithë kohës shqiptarët. Ose pak ato që kemi ne dokumentuar, e ke parasysh? E kanë qenë, po jo jo është në shumicën e kohëve e majoritet, kanë qenë dhe minoritet në disa disa pjesë fushës. Po gjithsesi, shiko këtu, në qoftë se themi për Shqipërinë e Kosovës, është pak e vështirë t'i shkëpusim nga njëra tjetra. Flasim në sensin real, pak a shumë ne jemi e njëjta gjë dhe pse jemi në dy shtete të ndryshme. Edhe kemi ndryshime, por mendoj që kemi më shumë përbashkëta se ndryshime. Kështu që kur kemi më shumë përbashkëta se ndryshime na bën që mos mos të jemi diku të ndarë dhe pse jemi të ndarë, e kupton? Por unë pa dyshim, pa dyshim, pa dyshim mendoj se jemi në dy faza të ndryshme këndvështrimi ne si shtete për sa i përket ekzistencës tonë dhe ku do jemi dhe ku do shkojmë. E kupton, jemi pak si ndryshe, po njëkohësisht jemi edhe të njëjtë. Por unë e kuptoj. Jo, po dëgjoj një atë Leno Koçiun që thoshte ne duhet bëhemi si Izraeli, duhet ngrejmë histori, të themi jemi kshu, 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 le të thonë tjerët. Po kjo është filozofia e Hitlerit, thuaj 100 herë gënjeshtër bëhet vërtet. Nuk funksionon. Mendoj se unë mendoj se e vërteta është gjëja më e mirë. Ne s'kemi nevojë të themi atë. Në disa pjesë kemi, në Kosovë kemi disa pjesë. Ndoshta. Për shembull. Ton. Po për shembull, ne mund të themi për shembull që populli shqiptar ka qenë gjithmonë paqedashës, kur në disa raste historike nuk ka qenë e tillë. Për shembull, gjatë luftës së dytë botërore, ne kemi bërë krime të jashtëzakonshme. E dio, për shembull, gjatë luftës së dytë botërore ne kemi bërë krime të jashtëzakonshme. Si popull. Themi realitet. Po, kemi bë krime në Çamëri, kemi bë krime në Kosovë, kemi vra, kemi mbrojt jahuditët në Shqipëri, po i kemi dorëzu dhe i kemi vra në Kosovë. Po, në është do tani do kjo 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 do kjo do pak thellim. Cilat çfarë lloj krimesh kanë bërë shqiptarët në Çamëri edhe pastaj në Kosovë? Po në Çamëri një herë pa u ngritën këto, ka qenë një formë Dino, mos gaboj, një person i cili ngriti këto batalionet pro-italiane, sepse preteksi i shpalljes luftës kundër Greqisë ka qenë Shqipëria, domethënë Itali, Italia i shpalli Greqisë luftë për Shqipërinë. Në preteksi ka qenë Shqipëria dhe për dhe për këto u formuan batalionet cilat hynë të parat faktikisht në front, që luftuan kundër grekëve dhe gjatë pushtimit të Greqisë që erdhi më vonë nga Gjermania, kishim batalionet me Dinën që bënë shumë masakra, shumë masakra ndaj popullsisë greke, i vidhshin, i groposhin, i merrshin, i bashin, por nuk mund mohojmë faktin që grekët bënë më shumë mbrapa, po dhe shqiptarët bënë shumë. Se flasim realitetin, e kupton, dhe unë i kam lexuar detaj këto, sipas asaj që them unë, e kupton. Po bën vite që i kam lexuar, po kam. Në një referencë i lexojmë dhe ne, meqë i ke lexuar. Po po shiko, shko, shko e kliko nëpër shko për shembull, unë kam qenë për shembull ndjek gjithmonë website-in Quora. Nuk e di e ke dëgjuar, e ke dëgjuar Quora? Quora me Q? Po. Po, me Q. Aty shumica e njerëzve që japin përgjigje janë persona të cilët kanë janë akademik, që kanë referenca akademike, që kanë PhD, që kanë flasin nga universitetet dhe kur shtrohet një pyetje atje për shembull flasin për kolaborimin e shqiptarëve në Greqi, ata t'i flasin me fakte, me teza, japin diskutime në shumë fronte teza të ndryshme, kupton? Dhe aty mëson shumë sepse ka përplasje mendimesh që sjellin atë vërtetën. Kupton? Në këtë sens. Në, në, edhe shumë njerëz për shembull, po shiko, një popull i vet duhet ta shikojë, një popull duhet të shikojë vetveten me kulturë kritike. Ëh? S'mund të themi ne o shqiptarë, kemi qenë kolaboristë gjatë luftës botërore. Edhe pse kemi qenë një popull tepër i vogël, kemi qenë. Shtrohet pyetja pse? Sepse u formua Shqipëria e Madhe. E kishim faktor që ne në atë kohë domethënë do përkrahshim këto formë idesh që do se Gjermania na formoi neve si një shtet i vetëm i unifikuar me Çamërinë, me pjesën e madhe të Kosovës përveç Mitrovicës sotme, me pjesë Shkupit e gjëra të tilla. Kështu që normal ne kemi qenë kolaboristë, e kupton, kemi kemi qenë bashkëpunues me ta. Por ajo që ne nuk kemi mësuar shumë që kemi pas bërë dhe kry, krime, për shembull janë formu divizione Skënderbeg SS, që vetë gjermanët u angazhuan shumë morën me mi, me mijëra ushtarë dhe pastaj dolën konkluzionin që divizioni SS dhe shqiptarët nuk janë të aftë për luftë sepse kur dëgjojnë një plumb fshihen më parë se sa futen në front. Kupton në këtë sens. Domthon këto. Po seriozisht i kanë nxjerrë ata gjeneralët gjermanë që nxjerr ishin për formimin se kur po sulmonte Rusia, u formuan shumë shumë shtete, u formuan divizione që ishin pro Gjermani. Dhe në Kosovë formuan këto, e kupton? Formuan këto divizione që quheshin divizioni Skënderbeu. Ka pas nga 6000 deri në 10000 veta. Kupton që ishin për mbrojtjen. Mirëpo, problemi është se gjermanët kuptuan një gjë që shqiptarët nuk ishin për luftë. Nuk ishin për luftë, thoshin, gjoheshin një pushkë, ikshin shumë, frikshin me vrap, e lishin pushkën ikshin. Në këtë sens, e kupton, nuk ishin nuk ishin ato nuk ishin disiplinën që ushtari gjerman kishte, disiplinën kolektive për edhe kjo qëndron, se disiplinën kolektive e shikon kudo në kulturën e shqiptarëve që nuk ekziston. Gjithsesi, në qoftë se i shikon këto dhe i lexon nga kohëra, tregojnë shumë gjëra. Dhe një nga aktet më të shëmtuara që ka ndodhur, kjo ka ndodhur në Kosovë, ka qenë dorëzimi i 200 çifutëve që iu dorëzua gjermanët, më duket nga Xhafer, nuk e di se si e ka pasë, s'më kujtohet se po bëj kohë që kam lexuar, edhe këta 200 çifut u shkun edhe i çun pastaj në Auschwitz dhe kanë vdekur. Pra nuk mund të themi që shqiptarët i kanë mbrojt jahudi, jahuditët kudo, në territorin e Kosovës këtu kemi incident shumë keq. Ton. Po Shqipëria tash është dokumentuar që është i vetmi vend në Europë që kishte më shumë çifut për mbas luftës se sa përpara luftës. E vërtet, po Shqipëria, po nuk po flasim këtu për Kosovën, për Shqipëria dhe një nga arsyet pse i Shqipëria është sepse ishte në protektariatin italian dhe italianët nuk i kanë ndjekur çifutët. Ton, deri në vitin 43. Pastaj mas 43-shit i mbrojti Shqipëria, por në qoftë se flasim në Kosovë, i dorëzuan Themi realitetin, si është. Edhe këto janë incidente të shkruara që unë i kam lexuar edhe nuk i flas domthon nga një antifobi, shumë njerëz thonë ti antishqiptare gjërat. Janë gjëra që kanë ndodhur. Ton, por pa dyshim kjo që thotë, Shqipëria ka pasur më shumë çifut pas asaj dhe mendohet më afër 200 numri, që nuk është ndonjë numër kush e di mas. Po për ata si popull që po zhdukshin është numër i madh. Në këtë sens. S'e dija, kjo është edhe unë tash mund të kundërshtoj, po të kundërshtoj kot te kjo pjesa se nuk kam informacion, duhet të informohem vetëm përpara që të krijoj një mendim. Por në qoftë se, në qoftë se është siç ti po e parashtron, domethënë, normalisht në qoftë se ka ndodhur, duhen duhen pranuar edhe duhen ë duhen njohur, duhen njohur edhe sipër atyre duhet ndërtuar, domethënë. Se është Niko, ndryshe ka qenë më e madhe ka qenë më e madhe ndihmesa që i kemi ne bërë popullit jahudit sa Sadami. Në qoftë se shikojmë në, po, në, në ato peshore. Por në Kosovë, po, do, ka qenë incident, është incident i mirënjohur që i kanë dorëzuar. Po? E kuptoj. S'e dija atë, s'e dija, është është goxha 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 pikëpyetje e madhe domethënë, unë s'kisha informacion. Ja, në qoftë se ka se kam në telefonin tjetër, të në qoftë se e në qoftë se futem Google, nuk se s'du të futemi në Google tani se bëhet shumë. Për shembull, në qoftë se në Jewish, në qoftë se klikojmë Jewish um, under German rule in Kosovo, mund ta gjesh, besoj unë. Po ti do të është shumë interesant dhe ti do ta gjesh, ta kupton. Po po, unë shënoj për veten time, po edhe ata që do ta dëgjojnë më vonë këto në ditët kur del kjo pas dy javësh për për njerëzit që e shikojnë uh, free pastaj do uh, Jewish under German control in Kosovo. Okej. Okay. Po po shiko në incident, i klikon sepse unë këta shkom e din gjë këtu. Këto mos gaboj e kam lexuar ke libri i Nel Malcolm që është quhet një histori e shkurtër për Kosovën. Është një nga librat më madhështor për historinë e popullit shqiptar, që i flet gjërat me specifizëm, unicizëm dhe me dokumentizëm shumë të gjatë. Përsërite titullin e librit, se është e rëndësishme të të porositen referencat. Një histori e anglisht është Short Story of Kosovo nga Nel Malcolm ose një histori e shkurtër për Kosovën. Si e ka emrin edhe një herë? Nel Nel Nel, Nel Malcolm. Për mua ai është historiani më i mirë i fuj për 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 Shqipërinë. Ka shkruar dhe libra të tillë, ka marr çmime shumë të larta, është njeri i nderuar në Shqipëri, në Kosovë, është jo grata në Beograd, jo grata në Izrael, nuk e di më duket dhe në Greqi, është akademik i parametrit të lartë, ka mësuar dhe gjuhën shqipe. Po është një person i cili në mënyrën se si e trajton historinë të impresionon përtej imagjinatës. Domthon, ai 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 t'i shpjegon gjërat në një mënyrë shumë konkrete dhe solide dhe asnjëherë nuk tundohet nga emocioni apo të marrë njëanshmëri. Është me vërtet shumë shumë dhe prandaj e ftuan dhe atëherë ke NATO ato. Do është akademik i parametrave të lartë. Është albanolog, mos gaboj tani. Don ai dhe një tjetër që e kam takuar një në Londër, Neil Malcolm, ky fal Tom Holland, janë dy historianët më të mirë për mendimin tim për sa i përket fushave, domethënë që ata trajtojnë në histori. Tom Holland, në këtë sens. E, ka si aktori, por është historian. Ka parë një dokumentar të madh që quhet The Untold Story of Islam, domethënë historia e paditur historisë islamit që tronditi komplet botën islame. Bile sa kohë kishte frikë se mos e goditshin, mos e bashin. Se çfarë për çfarë fliste kjo Untold Story of Islam? Po fliste se si u ngrit Islami nëpër botë dhe e analizonte në një sens shumë shkencor në gjëra të tilla. Po unë kur e kam takuar një në Londër, biles më tha, nga një nga Shqipëria mendoj se ishte musliman, i thash do pim kafe dhe ai mendoi se ishte musliman, mos kishte se më frikë se mos e vrisje ndonjë gjë, po është tepër i madh, është është wow, është wow. E di faktori wow, ai është wow. Të dy këta janë wow në histori. Po. Bëre, bëre shumë kurioz. Ti ke jetuar në Londër domethënë. Kam jetuar në Bristol, po dhe në Londër kam jetuar. Po këtë Tom Holland, këtë Neil Malcolm e kam pas shumë qef se kur kam has librin e atij, kur kam has librin e atij, i kam cituar dhe i kam shkruar çdo citat që e bënte, por nuk i gjeje një gabim, apo nuk i gjeje një gabim librin atij, mënyrën se si i shtjellonte gjërat, se si i trajtonte, se si i bënte, domethënë t'i nxirrte anët e historisë aq qartë, aq bukur, aq pastër, mundonte ta hiqte gjithë atë tymin e panoramës që gjendet për origjinën e shqiptarëve, ta hiqte me aq delikatesë, me aq fakte, me aq ëmbëlsi njëkohësisht, me aq logjikë solide. Domethënë, ishte tepër, tepër, tepër i madh për fushën e vet. Domethënë, tepër. Gjynah, po që nga që nga që nga që nga si tip mëkati që se kemi se kam hasur deri tani se edhe unë i, i kam qejf këto këto të tjerë, po. Jo, shikoje ti klikoje, por domethënë ai e di kush është e forta e tij. Se masi analizon gjithë tezat e mundshme për origjinën e shqiptarëve, kupton? Del në një konkluzion që thotë është mundësia më e madhe që shqiptarët mund të jenë ilirë nga malet, thotë mund, po gjithsesi kjo është më, fum, më shumë një formë spekulimi se sa e vërtetë, që pa dyshim është më e mirë për interesin e shqiptarëve, por unë nuk e them se është për interesin, nuk, nuk e bëj për se është në interesin e tyre, e kupton? Në këtë sens. Po është tepër i madh. Po cila është, ok, faktet faktet edhe ose Nilin edhe edhe Tomin e lëmë mënjanë edhe të tjera të tjera. Bindja jote personale për sa i përket mbarëvajtjes së historisë shqiptare, domethënë. Cila është? Se unë për si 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 Bleon vetë, të them unë mendimin tim shkurt e shkurt, domethënë, unë jam i, i bindur që ne jemi pasardhësit më të afërt dhe të vetëm direkt të ilirëve. Okej, okay, më një gjë. Shiko këtu, ky është mendimi im tani. Edhe po them me të vërtetë edhe pse herë tjera s'e them. Unë personalisht mendoj që unë nuk jam historian, edhe pse di shumë për atë fushë. Dhe për këtë arsye unë duhet të marr mendimin e historianëve. Dhe kam dëgjuar shumë mendime, po mendimi i këtij këtij personi më pëlqeu më shumë se të gjithë, që ne nuk e dim nga e kemi origjinën. Fatkeqësisht. Edhe Unë mendoj për aq kohë sa faktet nuk na bindin 100% për një tezë, unë do del me tezën dhe do të luaj nga të dyja portat. Kur has dikë që thotë jemi ilirë, unë i them nuk jemi. Kur has dikë që thotë nuk jemi ilirë, unë i them që jemi. Dhe kjo më bën mua të jem interesant në lojën tim për sa luaj me këto dy porta. Okej, okay, hajde, po them unë, po them, po them unë tani, nuk jemi ilirë. Ma mbush mendjen ti mua që jemi. Ë uh, Një nga arsyet pse ne mund të jemi ilirë është sepse sepse nuk ka një popull tjetër që që ka ngelur nga ilirët. Që kërkon që të jetë origjinën e tyre. Sllave u hidhet poshtë gjërave të tilla. E para. E dyta, duke marrë parasysh territorin e shumë të thepisur të Shqipërisë me male gjëra, ka shumë gjëra që. Persona që jetojnë 100 vjet këtu mund të kenë jetuar edhe 1000 apo 2000 vjet. Ndonëse shumë i thepisur. Po. Tan një nga një nga një nga arsyet e tjera është se për shembull një nga arsyet e tjera është sepse në qoftë se romakët kanë jetuar buzë detit dhe ata kanë pasur gjuhën latine, shqiptarët flasin të njëjtën gjuhë si ata për sa i përket ushqimit detit që quhet pesh, vjen nga fjala peshe. Po. Që në një farë mënyre këta kanë pasur kontakt me këta, e kupton? Në këtë sens. Një nga një, një nga gjërat e tjera është fakti sepse në qoftë se shikojmë dyndjet sllave, dyndjet sllave, të cilat kanë pasur shumë sukses, kanë shkuar thuajse deri në Greqi e vene të tjera, për sa i përket terrenit të thepisur të Mirditës e këtyre veneve që janë shumë të thepisura, nuk kanë nuk kanë pasur mundësi si nga ana e kohës vjetër që nuk ka pasur mjetet e gjëra, po domthon në një farë mënyre edhe nuk ka pasur agrikulturë atje të zhvilluar e gjëra të tilla, kështu që nuk i kanë pushtuar, pra në një farë mënyre në qoftë se shikojmë turqit nuk kanë pushtuar Mirditën kurrë, as sllavët s'besoj se kanë bërë këtë, kupton? Jo se s'mund ta bëshin, po nuk kishin interes ta bëshin, kështu që atje mund të ketë Po, ja, unë s'jam nga Mirdita fare. Nga je ti? Nuk kam të bëj fare. Nuk jam, jam diku nga Shqipëria mesme, po nuk jam nga Mirdita. As e kam lidhje. Nuk flas me një emocion, apo ti je Mirditë, po nuk jam. Jo, po të them, thjesht ta bëra pyetjen për kuriozitet, sepse e ke zërin shumë të ngjashëm me një mikun tim nga Mirdita që e përshëndes. Je, po, e pra, do të domethënë këto janë disa fakte, kupton? Pastaj në qoftë se shikojmë nga ana tjetër ka shumë fakte, ja, antifakte. Po. Po. Më tani, hajde, më, më, më rreshto, më rreshto dhe ca antifakte, le ta bëjmë pak, le ta bëjmë pak interesante, më, më, më rreshto ca antifakte. Në qoftë se, prit, ja, dhe përdor, ku luhet me dy porta në menim. Në qoftë se ne themi ilirët, ne kemi prejardhje nga ilirët, duhet kemi parasysh që ilirët ka qenë popull shumë më i vjetër se romakët dhe për këtë arsye kanë ata kanë jetuar buzë detit. Në qoftë se shikojmë në buzë detit, ushqimi kryesor është peshku. Atëherë pse duhet ta vjedhim nga nga, nga italianët fjalën peshk? Ku ne duhet kishim një fjalë tonën, e para. E dyta, në qoftë se kemi jetuar ne në kufijt me kolonitë e famshme greke apo me popullin, ta themi, Helen, siç ishin Apollonia, Durrakum, Leza, e gjitha këto që janë qytete të themeluara greke. Pse kemi kaq pak fjalë në gjuhën greke dhe nuk kemi kaq fjalë shumë në gjuhën e tyre? Edhe pak nuk kemi tash, kemi disa, thjesht është nuk nuk është e mirë studiuar se mama në qoftë se do i futesh me kokë do gjesh siç siç gjen fjalë nga gjuha brute latine që në shqipja ka shumë, ka dhe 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 shumë fjalë që janë me origjinë helene të lashtë, domethënë, se kjo greqishtja e re është është shumë shumë e ndryshme nga nga ajo që ka qenë. Një gjë, një gjë tjetër për shembull, duke marrë parasysh se në Ballkan ka jetuar popuj si thrakët, dakianët, e të gjitha. Pse mos kemi prejardhje nga ata ne? Nga ana tjetër, pse mos kemi prejardhje nga Albania e Kaukazit? Një emigrim i mundshëm ka qenë thuajse serbët emigruan rreth 100.000 veta në Ballkan. Ok, edhe ne mund të kemi bërë një emigrim që nuk është ka qenë ndoshta emigrim jo aq i mund të ketë ndodhur ndoshta mas Dark Ages që u pranu krishterimi. Nuk ka bazat, pra atë tezën që e shtyjnë historianët serbë që për nga të Albaninë e, e, e Kaukazit, domethënë, nuk ka fakte historike që që dakord, dakord që Unë dakord jam me ty, se dhe në Malcolm hot poshtë, po ka dhe shumë kontrafakte që diskutohen. Pra, për të hapur debat, Ka fakte nga të gjitha krahët, po dy nga tezat më të besueshme janë këto, dakiane dhe iliriane, por gjithsesi duhet të kemi parasysh një gjë që në jetën 500 vjet edhe iliriane edhe dakiane po le le mënjanë maqedonasit. Po flasim për po mirë, është ai, jo këta që kemi tani, jo, se tani janë këta biskota. Jo, ka qenë për shembull Shram ka thonë ne jemi pasardhës të fisit Besi. që është një tezë tjetër, mirëpo kur e ka diskutuar Neil Malcolm dhe ka shtjellu gjithë në fisin Besi nuk thuhej për shembull fushë Krujë, por thuhej Krujë fushë. Mbrapsht fjalët, e kupton si si i shpjegonte nga ana linguistike, e kupton në këtë sens. Gjithsesi, ajo që është si ide është kjo, ne nuk kemi fakte 100% se nga jemi. Po një gjë është e qartë, ne pellazg nuk jemi, sepse pellazgët nuk janë ilirianë. Ilirianët nuk janë pellazg. Kjo është e prerë me thikë dhe e qartë nga historianët. Është e prerë kjo. Mendoj se pellazgët nuk janë ilirë, po ilirët janë pellazgë. I, i, jo, po si s'mund të jetë njëra apo tjetra. Pellazgët kanë jetuar jo, në jo, Egje. Është puna e katrorit valla. Katrori është drejtkëndsh, po drejtkëndshi s'është katror, e kupton? Pellazgët janë shumë shumë kohë përpara ilirëve, përpara ndarjes. Dakor, dakor, ilirët kanë ardhur shekullin 16. Në gjë është pak e vështirë kjo ta diskutojmë si tezë. Po ajo që është thelbësore dhe kryesore, duhet ta kemi të qartë ne si shqiptarë se ne në gjithë botën njihemi kështu që mund të jemi pasardhës të ilirëve. Nuk e kemi definitive. Mund. Aty thotë mund të jemi pasardhës të ilirëve ose other paleo njerëz antik të vjetër që kanë jetuar në Ballkan, pak a shumë. Po mos harrojmë 500 vjet në Turqi e ndryshoi komplet genin e shqiptarit. Tonë, shqiptarët kanë genin, po flasim për identitetin e bursit. To genet, pastaj ai Ballkani është i gjithë një supë perimesh njerëzore. Jam dakord me ty, gulash. Është gulash, pa dyshim. No, se për shembull dhe grekërit e sotëm, për shembull, janë komplet duken domethënë ndahen 3-4 grupe të ndryshme, janë komplet ndryshe, kupton, janë komplet ndryshe nga ç'ishin përpara. Kupton. Në këtë sens. Mise, unë men, unë mendoj se mm, po ta po ta marrim historinë neto, jo jo vetëm këto që themi ne jo 500 vjet Turqi, të gjitha të tjerat, grekët janë më të përzier se sa ne. Po pa dyshim sepse kanë qenë shumë më të zhvilluar se ne dhe gjithë njerëzit e shkojnë ke të zhvilluarit dhe zhvillimi sjell përzierje. Për shembull, nëse shikon popullin e Britanisë, ti që është një popull shumë i zhvilluar, shumë i përzier. Sepse zhvillimi sjell përzierjen, kështu do ndodhë dhe me Gjermaninë që po ndodh. Nëse shkon në Berlin ka përzierje të jashtëzakonshme apo në Francë apo vende të tilla, kupton? Është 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 pak vetëm Gjermanisë është. Ore, mm. edhe këtë e kam e kam bërë një dy herë si batutë. Ata menduan se ajo ideali i Berlinit sipas Adolfit ishte që ta riemëronte me emrin Germania dhe ta bënte kryeqytetin të perandorisë dhe në një të ardhme shumë të largët të, të, të botës. Edhe në fakt, në fakt, Berlini sot, këtu ku jemi ne, domethënë, me këtë kaq sa po shohim, e ka arritur atë. Edhe pse ai është kudo që ai është, ndoshta në gropa apo ku di gjë unë. Ë është krijuar, është krijuar, është një është një kryeqendër domethënë e e pa shembull, se është edhe Londra dhe Parisi që janë më të forta ekonomikisht edhe ka një përzierje domethënë, po kjo vitaliteti që, edhe thjeshtësia që ka Berlini nuk e ka as Londra, as Brukseli, as Parisi, se ato janë të komplikuara, janë high standard. Unë tha, unë mendoj që ti duhet shkosh në New York ose Londër dhe pastaj do kesh një mendim disi më ndryshe për këtë. Mbase. Mm. Mbase, nuk diskutohet. Nuk diskutohet. Thjesht është është ajo e, sepse Berlin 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 nuk dominon nuk dominon multikulturalizmi në një barazi standarde, por dominon më shumë, domethënë të huaj që janë janë më shumë turq. Kupton? Ndërsa në Londër, në Paris, thuajse është gjithë bota. Në Berlin, në Berlin plako, unë nuk mendoj se ka një popullsi që ti nuk e gjen. Edhe nuk po them eh, vizitor, po flas njerëz që po, jetojnë. Jam dakord me ty, jam dakord me ty. Gjithsesi, unë mendoj që ne mund të diskutojmë për gjëra shumë më interesante se sa historia, sepse siç ka thënë dhe njëherë Churchilli, prodhon më shumë se histori se konsumon. Është. Hajde, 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 hajde kalojmë çik në në uh, aktualitet pastaj. Ça ça si e shikon këtë vendimin për këtë diplomat e studentit mjekësisë? Në Rumani duket se është një shembull i tillë, po është situata të dëshpëruara sjellin vendime të dëshpëruara. Në. Me vërtet sjellin vendime të dëshpëruara. Është fakt kjo situatë. Unë mendoj që mund të japësh, mund të krijosh një formë logjike racionale për të dyja krahët e mendimit. Për shembull, në qoftë se dikush thot thot mirë thot Shqipëria organiz shpenzon kaq fonde për këta individ, t'i edukoj, t'i bëj, se gjasme arsimimi është falas në Shqipëri, kupton? E të gjitha këto e tjera e tjera. Pse duhet të ikin këta, që t'ia heqim këtë mund që shteti u jep këtyre të ikin diku tjetër? Edhe farë mënyrë është mënyrë e drejtë. Nga ana tjetër, nga ana tjetër e medaljes është fakti, këta persona shfrytëzojnë jetën e vet për të filluar karriera, tani do punojnë me një vend që as u jep ato që meritojnë, as shumë gjëra të tjera, edhe pse duhet të kufizohen ata të punojnë ku duan në botën e tyre, kupton? Edhe problemi madhor e di ku është apo jo? Nuk mm. është ky problemi i Shqipërisë. Problemi është që shtetet e zhvilluara tani ja, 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 ja kanë filluar një një si të them një kolonizim ndaj vendeve të dobëta disi ndryshe duke u thithur intelektin. Pa thithin intelektin, e kupton? Për shembull unë po, më ja thithin intelektin, për shembull edhe edhe qëndron njerëzit e zgjuar për shembull shkojnë vup edhe thotë do ikë të jetoj në Kanada unë valla. Pse të rri unë në Shqipëri? Të merrem me burokracinë, vend i keq, vend negativ në shumë aspekte, shumë fusha, jeta ime nuk është e sigurt, jeta ime nuk është e saktë, kultura është e dobët, vendi është i lodhur, infrastruktura është e keqe, pag pagesa është katastrofë, me pacientët pësojmë drama më shumë se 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 një në vendet e tjera, pse të rri në Shqipëri, e kupton? Kështu që është është thikë me dy presa, por siç thashë është vendim i dëshpëruar. Por do të kemi parasysh një gjë, që kur vijnë disa ligje, gjithmonë ka mënyra që u ikën atyre dhe u shpëton. Dhe unë nuk mendoj se kjo do ndalojë emigrimin. Po mo që nuk që nuk do të ndalojë emigrimin ajo nuk diskutohet fare, nuk nuk e nuk e atë nuk mendoj se ka njeri që mendon që kjo do do e ndalojë, po thjesht unë unë shiko, në këtë pikë përputhem. Më ndryshe nga të tjerat në në këtë pikë përputhem që ia vlen ta realizosh ose ta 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 mirë kuptosh atë argumentin që thotë që dale sa i, se janë shumë lekë më të mëdha, po e vërteta mendoj se Peshorja anon nga ana negative. Ky ky lloj ligji, kjo lloj barriere ka shumë herë më shumë gjëra negative se sa pozitive, domethënë. Sepse edhe këto pozitive që ne aludojmë që janë, sepse janë taksat e njerëzve edhe që nuk që në Shqipëri është i vetmi vend që ka më shumë ikje nga mjekët për shembull, por ka dhe mungesë mjekësh në të njëjtën kohë, që është absurde. Për shembull, ë prap me, nuk mendoj se është mënyra e duhur për ta bërë këtë gjë valla. Që më do të them diçka, kjo, kjo që thu ti është totalisht logjike, po unë do të them diçka. Unë nuk kam respekt për mjekët në Shqipëri. Dhe unë mendoj personalisht, kjo është individuale, mendoj që njerëzit më të këqij që gjenden në shoqëri shqiptare janë mjekët. Në ku koncepti i të qenit human i ka ba ata mos jenë human nuk ekziston brenda tyre. Unë nuk kam parë kurrë njerëz që janë aq makabër se mjekët në Shqipëri. Asnjë vend s'kam parë. Don, në më makabriteti i mjekëve në Shqipëri është, kështu që për mua dhe po të ikin është okay. Se fundi e fundit do shndërrohen si ata që janë këtu. Kështu që në një farë mënyrë ajo që thu ti qëndron dhe kjo po e them nga eksperienca ime personale. Don, por unë do të them diçka të tepër interesante. Unë jam rrit në Britani, kam jetu vite të tëra atje, po e vajta një para ja një viti, as një vit jo, kam pas të bëj me spitalet në Shqipëri dhe shkova ke spitali Nënë Tereza. Mm -hmm. Katastrofë përtej imagjinatës, edhe dyert nuk i kishin lyer mirë. Don, njerëzit që vejnë në recepcion të japin një recetë, shkova me një njeriun tim. I japin dhe emrin nuk din t'ja shkruajnë. Jo vetëm kaq, po dhe ditëlindjen ja shkruajnë ndryshe, datën ndryshe, muajin ndryshe. Kupton? Vetë futesh nuk ka radhë, njerëz që bërtasin, doktorë që nuk di të thonë as të lutem, as faleminderit, ato sallat e pista. Domthon, Domethënë është me të vërtetë, me të vërtetë, domethënë kur fillon të mos e pëlqesh venin tat, domethënë kur kur kur, kur e shikon venin tat të gjeni me vërtet krijon një formë mllefi për nga veni që vjen valla. Kur i shikon në këtë formë, e kupton që ti vetë atje një doktor që shikojnë vetëm ku të zhvasin e të marrin lek, që as bluzat nuk din t'i lidhin mirë apo t'i kopsitin mirë, që e kanë arrogancën në çdo gjë që ti shikon që nga mënyra se si lëvizin e imagjinon më të hapin dorën, që nuk kuptojnë asgjë dhe kur ti fillon e i pyet pse mendon se kam këtë diagnozë e gjëra të tilla, fillojnë e nxefin edhe thonë pse vën dyshim ti dijet mia. Don, janë për t'i kapë t'i përplas gjithë mas muri. Ta them realitetin, janë nuk njerëz më të këqij, më negativa që jetojnë. Aq shumë kanë pa njerëz të vujnë, ata që janë zhvesh nga çdo lloj ë ë dhimbje që mund t'i krijohet brenda humanizmit tyre, ua ka zhduk humanizmin ato që shohin ata për ditë, kupton? Në këtë sens. Ta them të vërtetën fare. Mirë, po tani ti mendon, unë s'mendoj se e ka fajin direkt mjeku, po se është shoqëria, por se po t'i vësh re gjithë mjekët e rinj që dalin, domethënë shumica kur që e prindërve që i thonë nuk i thonë bëhu mjek se është gjë e bukur, i thonë bëhu mjek se mjekësia ka lek. Ata i pre, i para përgatisin fëmijët për korrupsion. Po pra, po këtu fillon problem. Ore, një gjë, unë nuk e di ke has ti me mjek, po unë kam has. Arrogant. Një, nga njëshi deri ke dhjeta, arrogant 11. Maskarej në sensin e mirëfillt individual, nga njëshi deri ke dhjeta 11. Ton. Ë temperamenti nga njësha deri ke 11-ta katastrofë me të bërtitur me të mëdhaja, kupton? Ë ça të them unë, abuzues, gënjeshtar, mashtrues, njerëz të cilët nuk kanë janë zhvesh nga çdo vlerë e kontestit human, që llogarit kur u futet një doktor se e kapin me korrupsion në burg, gjithë ngrihen demonstratë thonë, jo, ai është i mirë, pse e fute, pse e bate, kupton? Se mbrojnë vetveten e tyre. E kam vllain tim psikolog. Edhe është një nga është psikolog tepër i aftë, edhe punon në spital, edhe ai ma thot tekstualisht shumë. Në qoftë se do të shikosh se sa të këqij janë njerëzit, hajde në spital. Se kur u bë koronavirusi, më thot, kanë bë katastrofë, kanë zhvesh njerëzit e kanë ndërtuar për 2-3 muaj nga 3-4 vila për, për individ. Jo, është është unë e kam thënë dhe një se shumë njerëz më quajnë anti-shqiptar, më kanë shumë inat. Në qoftë se do ta shikosh Shqipërinë se si është, shko smuru, shko kur ke probleme ligjore, kur përballesh me shtetin, shko në burg, ose shko dhe të përballesh me, me nëpër zyra dhe atëherë do kuptosh se çfarë vendi jeton. Ta them kështu brutalisht. Jo, më jo, këtu, këtu për, për arsye të mia personale, familjare dhe shoqërore nuk të kundërshtoj. Këtu këtu fat fatkeqësisht, fatkeqësisht ke të drejtë. Problemi i madh, është një nga problemet më të më të më të më të mëdha kjo, domethënë. Po. Mirë, hajde e heqim këtë, e heqim këtë në, në sipas sipas asaj ose mendjes tënde ose sipas mendimit tënd, cilat përveç kësaj që përmendëm tash me mjekët, domethënë, cilat janë tre problemet më të mëdha në Shqipëri? Unë mendoj se problemi themelor në Shqipëri janë plerat. Unë mendoj se Shqipëria ka një potencial të jashtëzakonshëm turistik dhe një vend turistik vizohet baza themelore është të jetë i pastër. Shqipëria është një nga vendet më të pista që kam parë, unë dhe unë kam qenë në shumë vende të botës. Njerëzit i hudhin plerat kudo, në qoftë se shkon në autostradën nga Durrësi në Tiranë e ke gjithë plera rrugës. I hudhin njerëzit, nuk e ka fajin qeveria, e kanë njerëzit. Edhe kur e kanë koshin aty në qoftë se shikon video të unë i hudhin jashtë nuk i hudhin kosh. Domthon është pislluku është përtej imagjinatës. Domthon kjo futet ke përgjegjësi kolektive. Dhe shqiptarët përgjegjësi në masë. Jo, do të tregoj se nuk është ka të bëjë vetëm me njerëz, do të tregoj gjë. Jetoj unë në Tiranë. Në rregull, edhe shikoj, unë i shikoj gjëra shumë domthon, unë në Shqipëri nuk jetoj dot, se kam një vit e ca që po jetoj, edhe pse shkoj shumë jashtë shtetit, se ashtu i kam problemet e mia, edhe nuk jetoj dot vetëm nga ato që shikoj. Do të them unë gjë. Çohesh mëngjesi dalin ca njerëz me ngjyrë që i kanë caktu këta që të bëjnë këto punët e pastrimit. I pastrojnë ato plerat. Ça ndodh? Zbresin 200 kalamaj lujnë e të gjithë i hedhin plerat në tokë. Nuk shikoj një fëmijë që nuk i hedh plerat në tokë. E bëjnë pislluk përtej imagjinatës, aty lujnë, aty hajnë, aty urinojnë, i kanë të gjitha aty. Domthonë në çdo pallat është pislluku përtej imagjinatës. Dalin nga supermarketet, i marrin ato recetat, i hudhin tokë edhe kur e kanë koshin aty afër. Njerëzit e pinë kanaçen e hudhin tokë. Kupton, isha një ditë, ja do tregoj konkretisht se kam munduar tani t'i bluj këto gjëra me heshtje, se do tregoj ca episode tjera. Shikoj një plak ja 80 vjeç, Edhe siç e kishte atë kanaçen e hudhi në tokë. Edhe nuk e di merr spontanisht se nuk kisha qejf t'ia hedh. Kupton? Mm -hmm. E i thash, po pse hedh në tokë, më shikoi kështu i vari durt. Ça t'i thoj edhe? Kupton? Po imagjino, ke 500.000 veta në Tiranë, 400.000 hudhin plerat në tokë. Po nga i plerë ditë u bën 400.000 plera, u bë mal aty. Edhe Tirana është llum kazani në çdo lagje, në çdo rrugë, llogarit edhe edhe ato pse, gropat. Pse është? Pse pse valla këta kanë parë Tirana për Tirana është zemra plak. Tirana Mirë, po vijnë gjithë njerëzit, gjithë studentët, gjithë të shkolluarit, gjithë ata që janë intelektuale, pseudo intelektuale, akademike etj etj. Në Tiranë i ke të gjithë ata. S'ka ngel më një po, tjetër. I ke pa gropat ti apo pusetat apo gjërat e tilla apo ato gjërat e ulta në rrugica janë gjitha të mbushura me plera. Të gjitha. Po sepse ja do ta them njerëzit që do bënin ndryshimin. Ja do ta them unë pse shoqëria shqiptare nuk ka evoluar në atë standard për të pranuar edhe për të respektuar përgjegjësitë kolektive. Nuk ka arritur në atë nivel. Do të tregoj dhe diçka tani. Do të tregoj diçka tepër interesante. Shiko. Pardje u u kam ardhur në fshat ke prindrit, edhe më thanë prindrit do ikësh të blesh 2 kg mish diku. Sepse është ditë pazari. Në rregull? Po, eksakt. Edhe u shkova, unë u zgjova herët mëngjes, sepse zgjohem të ishte nga ora 7 dhe shkoj ke pazari i bagëtive. Nuk isha shkuar ndonjëherë. Do ta siguroj që 4 orë kam nejt aq i tronditur, aq i tronditur, aq sa që nuk më hashe s'më bësha asnjë gjë kam humb 2 kg peshë, do thush ti pse. I kishin lidh ato kecat për kamësh ata të bërtiçin me, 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 me. Njëri e kapi një kec e bleu e futi në një arkë, nuk e zinte arka, donte ta thynte në mes ta paloste ta fuste në arkë. Ai bërtiste me, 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 me. Kupton? I shikoj një tjetër bleu disa keca atje kapi një makinë dhe i fuste i lidhte për kamb sipër njëri tjetrit i fuste mrena ata bërtisin me me pa asnjë formë humanizmi nuk e di si e kam përmajt vetveten kur kam pa një tjetër që më qëlloi afër që e lidhte atë kecin e tërhiqte zvarrë në rrugë për ta fut atje dhe i them po mi mo vlla po do ta hash po vraje në mënyrë humane po trego që je human mor kafsh isha gati me gjujt Janë këto gjëra që në Shqipëri, o jemi populli primitiv vëlla në çdo esencë, e kupton, jemi përtej imagjinatës primitiv, nuk ka ndryshim këtë vend. Harroje. Kupton, humanizmi është zero, përgjegjësitë kolektive zero. Ti më thua, në Europë kur vritet një kafshë, vritet në mënyrë humane, vritet me pistoleta të cilat, të cilat, domethënë nuk i krijojnë dhimbje kafshës. Kupton? Këta i marrin zvarrë, i torturojnë para se t'i vrasin, i bajnë, i lidhin ato pulat, i man dorë, i hecin rrugë atje, kupton, i therin kafshët në mënyrë primitive, sikur bëjnë kurban apo gjëra të tilla. Kupton, i shikon qentë e rrugës të lodhur, të sakatosur që i thyjnë kamët e i bajnë. Nuk jemi popull i mirë. E pash, e pash tek profili jot që kishte postuar që kishte postuar atë video ku thoshe nëse do të kuptosh se ça jemi ne, shifni qentë e rrugës, që kishte treguar atë qenë, ishte shumë interesante. Po, jo, po ke 20 qenë që shikon rrugë gjithë me këmbë. Ne jemi popull, unë ta them me të vërtetë, në Shqipëri, në qoftë se ti jeton shumë vite larg, ti nuk mund të jetosh dot nga ato gjëra që shef. Dhe këto janë baza gjë probleme themelore se turistat vijnë njerëz, vijnë më se shikojnë këto gjëra. Do të tregoj një të fortë fare me që ti jeton në Gjermani. Isha në Tiranë para Jaimut. Vetëm kur shikoj një mace e vogël kotele, e kishte një çun, i cili ishte nga ato skuterët, i kishin heq syn, kotele, ja kishin heq syn ta maskarejt, e kupton? Edhe ajo e vogël donte të hante me sy edhe e kishte marrë ky çuni këtu në skuter e më tha mu tha, po di gjë ku ka i veteriner këtu? Kupton, po unë e pash nga bardhësia e fytyrës e gjëra të tilla që kishte gjë nuk i jetonte në Shqipëri. E i thash, ka një aty më duket horë, tha, po më pushon zemra, tha, ça ke, tha, unë jetoj në Gjermani, sa kam ardhur, si do jetoj unë këtu, tha, kam ardhur këtu tani, tha, si do jetoj unë me këto, tha, bo, bo, po, i thash, mos u mërzit, se kam dhënë një vit, i thash edhe, po ta tregoj që nuk ekziston. Dhe këto gjëra janë janë baza themelore të zhvillimit tonë. Turistat nuk kanë qejf të shikojnë këto gjëra. Pastërtia, trajtimi i kafshëve, ja të them një problem tjetër që është madhor në Shqipëri. Njerëzit nuk dinë të ngasin makinat. Nuk din t'i ngasin. Tani një moment, tani shkatrues, një moment. Se para se të kalojmë te makinat te problemi tjetër, dua të bëjmë të, të, të diskutojmë që pjesën e kafshës. Hajde o vlla i dashur, na më trego ti mua tani çfarë të bëjmë ne me gjithë ata qen që kemi rrugëve. Lej macet, se macet nuk bëjnë ai dëm shumë të madh. Ato bëjnë dëm të madh në fakt kur kur dalin që bëhen ferale, ferl të egra, me që janë mace rrugës, domethënë, po që prap Jo të njëjtin dëm edhe frikë, siç ishte ajo video e asaj turistes që u sulmua nga 15 qen në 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 në, po. në Vlorë. Tani, hajde ti më thuaj mua se çfarë do bëjmë ne me këta. Ok, ja do ta tregoj, shumë e thjeshtë. Ne vetëm duhet të respektojmë fondin që na jep Europa për këtë. Po ne e vjedhim. Çfarë do të thotë? Që çdo qen në Shqipëri pak a shumë merr 6000 lekë në muaj. Okej? Që është më se mjaftueshme për t'i ushqyer ata. Duhen sterilizuar. Radhë të parë. Okej, duhen sterilizuar. E dyta, nuk ka shumë qen rrugë në Shqipëri, më burr. Nuk ka. E treta, duhet ne duhet të heqim gjithë me. metodat unë isha një ke liqeni i Tiranës pashë qen shumë mirë, të nesërmen dolin që i kishte helmu bashkia. Ton, ne duhet kuptojmë që ne jemi specia më inteligjente për sa i përket vendit tonë dhe për këtë arsye ne duhet kujdesim për ata që janë më pak inteligjent apo s'kanë inteligjent, janë instinktivë si puna kafshësh. Ti je ti je kundër kështu euthanizing, domethënë put down, që që ti unë nuk po them t'i helmosh rrugëve qysh e bëjnë ata kafshët, po që thjesht të grumbullohen edhe të largohen një nga një. Ne le të Mi, shiko, Mi, mi një gjë këtu. Nuk ka Shqipëria, nuk është një problem madhor, nëse thojmë në për shtetin e Texas të Amerikës, është një problem madhor për këto hogs, derrat e egër që shkatërrojnë fushat e gjërat dhe ata i eliminojnë. Në Shqipëri qen nuk janë problem se ka shumë pak. Për shembull, nëse shkon ti në Fier ke 50 qen, nuk ke më shumë. Në qoftë se shkon në në Elbasan ke 30 qen, në qoftë se shkon në Tiranë ke 500 qen apo gjëra të tilla. Nuk janë problem i madhor këta për të eliminuar. Në qoftë se këta sterilizohen, ta sigurojnë me atë buxhet që marrin ne, ne në Europa i mirëmbajmë shumë mirë dhe ja si bëhet. Shumë e thjeshtë. Hapim vene ku mirëmbahen, okay? Me fondet që na ka dhënë Europa paguajmë dhe punëtorët. Po këta ça i bëjnë? Këta i helmojnë ose i lënë rrugëve se vjedhin fondet vetë. Tani i vjedhin fondet se janë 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 një një njerëz primitiva, nuk kanë këta sens humanizmi, janë llumi, llumi, llumi njerëzimit janë këta. I vjedhin vetë fondet apo. Edhe për këtë arsye ndodh kjo që ndodh. Kështu që nuk ka problem në Shqipëri për qentë. Problemin e krijojnë këta që nuk i respektojnë fondet. Ton, fondet që ua jep Europa. Se këto janë fonde që ua jep Europa. Këta i vjedhin. Ja mbaroi filmi, sepse fondet paguhen. Fondet paguhen. Unë mendoj që ka e para fare ka më shumë qen se sa është, domethënë unë jam nga Berati, për shembull, herën e fundit që isha në Berat, domethënë vetëm në në një rrugë ishin diku te 13 qen. Po t'i bë mbledhësh gjithë bashkë qen që dalin rrugë, për zot me Për zotin lart plako isha ishte ora diku tek nuk e di 11 e ca edhe unë isha duke ikur në shtëpi po ikja në këmbë e kupton se ka vdekur Berati ka mbaruar komplet. Edhe o plako ishin 13 qen po si duket ishte një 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 buçe mes mes qenve meshkuj domethënë edhe po merreshin me atë ata se unë atje tani ka filluar edhe kishin pastruar çik as gur nuk ishte as shkopi nuk ishte ça t'i bëja unë aty. Mirë, shif të themi gjatë. Kjo është faj i qeverisë. Po them unë, çdo qen merr afër 6000 lekë në muaj. Në qoftë se ata ja japin një personi këto 6000 lekë, që të jetë person me vlera humane, ai mund ta marrë qenin, marr 30000 lekë dhe ta ushqejë 30000 lekë, se s'do qeni me shumë. Ka zgjidhje, zgjidhja është shumë e thjeshtë. Problemi është, problemi është se ça bëjnë këta, këta nuk i mbajnë këto fonde dhe pastaj i marrin qentë, i grumbullojnë dhe i çojnë sa më qytet, sa më qytet dhe bëhen ata grumbull e bëhen agresiv. Shtrohet pyetja pse ti thu ishin 30 qen bashkë, po ishin pra, se po kërkoshin për femër. Po shtrohet pyetja po t'i sterilizojnë këta, siç i sterilizojnë nuk do kërkoshin për femër, nuk do ishin 30 qen aty. Okej? Nuk do ishin aty bashkë. Ti mendon që nuk është në nevoja ti ti t'i largojmë, domethënë thjesht t'i kastrojmë. Nuk është numri, edhe vetë e kastrojmë, nuk është numri i madh. Nuk ka ndonjë numër të madh, si qensh, thush për në Bukuresht në Rumani, hajde më është problem, dakord. Po jo në në Shqipëri, e kupton? O unë kam qenë kam qenë në Guatemala, kam qenë në vende prapambetura si Brazilie, Peru, e ça janë të gjitha ato shtetet, i kanë, po nuk kanë qen sa dush rrugëve, po nuk i trajtojnë si ne, më. nuk i trajtojnë si ne, që dhe janë janë të varfër më ndoshta më të varfër se ne, por nuk i bëjnë këto gjëra si ne. O e thjesht, ne nuk ne vujmë nga sensi i mos pasurit nivel normal të humanizmit. E kemi të theksuar, tepër të theksuar. Por e tepër të theksuar, i kapte keca ata dhe i fuste në furgon, bu, bu, jo në furgon, në ato makinat e vogla, fut keca, ai mbyllte me njëri tjetrin, e kupton? Ai bërtiste me, me, me. Po është kafshë ajo, vëlla, dhe ka dhe ajo dhimbje. Do e gjëra të tilla. Nuk do më una, do më unë una të jem, të jem qeveri, unë unë këta njerëz i dënoj nga 10 vjet burg. Pa pa diskutim fare. Jam absurd. Në qoftë se e shoh njeriun që hudh plerën rrugë i ve 1 milion lekë gjobë. Që kur ta menoj mirë kur ta hudh, e kupton? Një po, milion lekë. Për këtë jam dhe unë. Për këtë me për po. gjoba duhet për shkallëzim dënimi për këta plako sepse janë njerëz që nuk e di, shiko, edhe unë kur kam qenë i vogël në Shqipëri, edhe unë e kam bërë mo, edhe unë kam hedhur letra në rrugë, kemi hedhur ku di gjë unë kështu çok, gjëra çokollatash e tjera e tjera, po më vonë pastaj pasi u rritëm, domethënë. U bë ai sensi, domethënë që i fusim i mba- i mbaja për xhepa pastaj. Ishte ishte i mbaja për xhepa derisa të vije në në shtëpi ose derisa të gjeje një kosh apo tjetri tjetri, domethënë se e kupton. E mbaja mend unë kur ikja në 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 Tiranë, atëherë e kaloje në Urva e Gurorit, tani i thon Dimal asaj domethënë, dhe kalonte në një urë të lumit autobusi, e di si ishte aty kur kam po bëhet fjalë 10 vite 15 vite përpara. Plako, ajo ishte e gjithë ajo ana e lumit, domethënë nga që vërshonte ai herë pas herë. Ishte plot qese. Ore vetëm pa, pa, pa nisur me bidona dhe me budalliqe të, të tjera, vetëm qese ishin Tej mase mo vlla. Ore një lloj një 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 sasi që të filloje të numëroje ato, domethënë do të zinte gjumi, se nuk i dilte fundi. E kupton, kishte Po shikoj shumë njerëz që më shkruajnë komente. Më shkruajnë shumë komente, më thonë njëri për shembull, jetoj Berlini është kështu plehër. Por nuk ka shanse të jetë Berlini plehër, ka plehra, po jo si këtu vëlla. Këtu është përtej imagjinatës, e kupton, është përtej imagjinatës. Tu... Berlini po. është është plehër, ka plehra shumë domethënë, edhe po. ka pisllëk. Shiko, pisllëku i Berlinit nuk është në mënyrë direkte te plehrat, është është në shumë gjëra të tjera, por nuk është si në Shqipëri. Nuk po, kontaminon natyrën. Nuk kontaminon, nuk nuk e përfshihet natyrë. Po e di si është dalësh pak nga Tirana, jo pak e. Po ty është lagjet e rrethinave të Tiranës. Është domethënë kur bi shi, mushet ajo asfalti me ujë edhe fillojnë e krijohen ato larvat, ato viruset, ato gjëra se s'ka të bëthjon, është vend ku ti të smuresh. Mbaroi filmi. Kupton? Dhe ne si vend turistik, unë prandaj thashë primare që si vend turistik ne duhet kemi pastërtinë, radhë parë një. Pastërtinë, isha javën që kaloi në Madrid, unë, shkëlqente pastërtia, kudo më. Ça kanë më shumë se ata njerëz, ne njerëz ata. Çdo të rrugë, çdo aspekt shkëlqente, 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 e kupton? Shkëlqente. Ore ka qytete në Europë, është Brukseli llum, është Parisi llum etj etj. Po prapë jo si këtu, ne jemi tepër vend i vogël më burr. E di ti që që në Shqipëri plehrat pastrohen shumë lehtë nëse ne vendosim t'i hedhim plehrat në kosh. Kosh të në kosh. Është shumë e thjeshtë. E di më, e di. Ore, po të ndalemi te pjesa se ti e përmende disa herë pjesën se jemi vend turistik, vend turistik, vend turistik. Po pse mo, aq e shikon ti zhvillimin e Shqipërisë vetëm te, turi, te, te turizmi? Është mega gjigant turizmi në Shqipëri. Do të thush ti pse, se me një rrjele, një jo, ka disa aspekte të shpjegoj. Turizmi në Shqipëri është pa dyshim burimi më i madh dhe faktori më i madh për të pasuruar. Edhe do do ta them pse, do ta them pse, dhe do ta shpjegoj në shumë mënyrë detajuar. Ne duhet par ne ne duhet të kemi parasysh faktin që në Shqipëri shumica e turistëve kur shkojnë, shkojnë nëpër hotele që i kanë individ privat, nëpër shtëpia që i kanë individ privat. Ton që i kanë njerëz dhe biznese privat, nuk i ka shteti. Duke marrë parasysh që ne jemi shtet tepër i korruptuar, ky lek shkon direkt në xhepat e njerëzve. Ton direkt njerëzve të në xhepat e njerëzve, sepse nuk shkon një ke shteti, nga shteti të vjen ke njerëzit. Edhe duke marrë parasysh që Shqipëria ka reliev, si det, si tokë, të gjitha këto dhe është si formë, është si ta them, është i veti vendi prapambetur, po interesant për ata të zhvilluarit, Këtu për shembull ka shumë njerëz që mund të shkojnë nëpër shtëpia, domethënë, edhe leku shkon direkt ke njerëzit. Dhe për këtë arsye është e ardhmja më e madhe për sa i përket e, e zhvillimit të ekonomisë shqiptare. Unë mendoj është njëshi, sepse turizmi mund të blejë shtëpi, mund të vi të prish para, mund të haj, mund të pi, mund të bëj shumë shumë gjëra, se nuk kemi vetëm turizëm veror, mund të kemi edhe dimëror, malor e gjëra të tilla. Dhe unë mendoj që është baza fundamentale, harroj këto tjerat, e kupton se këto tjerat i ka gjithë bota, por ne kemi një Shqipëria është vend i bukur në qoftë se shikojmë nga sensi sa i vogël është e gjëra të tilla. Dhe jemi në mes të Evropës, më valla. Nuk jemi larg. Jemi rreth vendeve të pasura. Që mund të vinë shumë shkurt me avion, thotë ai, do iki unë në Tajlandë tetor, që është një mrekulli, pa dyshim është Tajlanda tetor, apo do iki unë në Bahamas, ku kam qenë unë zama, apo në, le të themi në Jamaica, pse të shkoj një orë në Shqipëri apo diçka e tillë, e kupton? Edhe turizmi është ka shumë vend për turizëm në Shqipëri. Ka shumë vend. Një problem i madh është, një problem i madh është se shumica e njerëzve që vijnë në Shqipëri nuk vijnë më për herë të dytë. Se shikojnë pikërisht këto probleme. Dëgjon, shikojnë këto probleme që them unë. Po që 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 ça mënyre tjetër zhvillimi mund të ketë Shqipëria përveç këtyre? Shiko këtu, radhë parë një Shqipëria, shiko, mund mund të jetë dhe energjinë elektrike, po korrupsion i madh. Unë unë mendoj, shiko, turizmi është baza e parë. Një një gjë tjetër që mund të ketë në Shqipëri mund të jetë agrikultura, qoftë se zhvillohet. Kupton? Shtrohet pyetja pse? Pse mund të jetë agrikultura? Sepse sepse shiko këtu, në qoftë se ne prodhojmë agrikulturë dhe sjellim turistat, jo ta eksportojmë, po i ha turistat vetë aty. Frutat, perimet, këto gjërat e tjera e tjera e tjera e tjera. Ndërsa këto, për gjëra të mëdha nuk kemi në çfarë zhvillohemi shumë. Nuk kemi. Thuj për çfarë do zhvillohemi? Për hidrocentrale duhen miliarda lekë investime. Miliarda. Bota po po zhvillon forma teknologjike shumë të avancuara, uji është në mënyrë primitive, e kupton? Mund të arrijmë diçka, po prapë janë miliarda. Ne nuk kemi, nuk nuk dim t'i bëjmë gjëra të mëdha në vëlla. Nuk kemi aftësi t'i bëjmë. Nuk kemi. Ku thuaj ti mund diçka për shembull, ku mund të zhvillohet Shqipëria? Ku? Për çfarë? Hmm. Se është e vështirë për ta gjesh. Pra po, shiko, Shqipëria në në çfarë mund të zhvillohet, unë nuk e shikoj te agrikultura, zhvillimin agrikulturor unë e shikoj për më shumë për tregun e brendshëm, sepse tregu i jashtëm është goxha i kufizuar. Tregu i jashtëm për sa i përket agrikulturës shqiptare do ishte vetëm në për sa i përket ullirit, edhe edhe nën nën produkteve të veta një, siç janë bërsia për djegie dhe vaj, pastaj ulli që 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 ja dalin si si frut apo perime apo ku dëgjon vëja emri si të duash. Edhe për prodhim alkooli që mund të prodhonte verë të mirë, mund të prodhonte edhe alkool të fortë spiritus që që ku ku hyn rakia domethënë se duhet të kemi edhe parasysh që është pa frikë një nga nga më të fortat në Ballkan dhe normalisht kërkesë ka për të. Po këto janë, domethënë pile pale, janë janë, janë gjëra të vogla që nuk do të sjellin ndryshim shumë të madh. Aty ku shikojmë zhvillimin e drejtë për drejtë të Shqipërisë është e heqim turizmin mënjanë, është se Shqipëria për t'u zhvilluar si eksportuese e ka të vështirë, po atë çka Shqipëria ka shumë të lehtë është vetëfurnizimi. Shqipëria në shumë lloj degësh, në shumë lloj si si me hidrocentrale, si me këto minierat e vogla që ne kemi, si me atë pak naftë që kemi. Në qoftë se këto nga mënyra inxhinierike do shfrytëzoheshin ashtu siç e bëjnë dhe vendet e tjera, ashtu siç janë të destinuara që këto resurse të shfrytëzohen, të ripërpunohen dhe të futen në treg, në qoftë se Shqipëria do bënte të njëjtën gjë me këto resurse që ne kemi, ne do plotësonim një pjesë jo të vogël, por një për, një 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 pjesë goxha domethënëse të tregut me resurse që ne kemi. Por ne nuk e bëjmë këtë, sepse ne jemi aq mortje, aq të vdekur jemi ne, E kupton sa ne e nxjerrim naftën aty ku e nxjerrim, në ato kushte skandaloze, që jam i bindur që i ke parë ato lloj pusesh, e kupton se si punojnë edhe në çfarë kushtesh janë edhe sa afër qendrave të banimit janë. E marrim, e grumbullojmë, punëtorët mezi pa, mezi i paguajmë, e çojmë në Itali, atje rafinohet edhe kur vjen e njëjta naftë që ne çuam atje, rafinohet atje vjen na shitet ne me çmim kolosal pastaj. Këta jemi ne. Mundësi Shqipëria ka, kupton, ne kemi, shiko, do të kemi edhe edhe parasysh edhe edhe resursin human, që është resursi më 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 i vlefshëm nga të gjithë. Është resursi human. Ne kemi njerëz, e kupton? Edhe siç e përmendë ti pak më parë me të drejtën e Zotit, që vendet e mëdha po i marrim. Ne si popull në radhë të parë, pastaj si qeveri në radhë të dytë, edhe etj etj, nuk dim ta vlerësojmë njeriun, nuk dim ta ta vlerësojmë, Sepse ne nuk nuk ka sukses njeriu i i ditur edhe njeriu i ndershëm edhe njeriu i mësuar. E kupton? Edhe kjo nuk është vetëm nëpër televizor edhe nëpër kështu, po edhe në jetën e përditshme. Sepse neve nuk i vlerësojmë se shumica që unë e kam trajtuar edhe në një episod më përpara me mikun tim Arianin që e përshëndes, ë ne duam followers, e kupton? Duam duam ndjekës. Ne nuk i vlerësojmë njerëzit që mendojnë ndryshe, njerëzit që kanë një ide, njerëz që kanë një lloj metode të re pune, njerëz që mund të sjellin diçka ndryshe nga çka ka parë tregu deri më sot. Jo, ne duam një lëpirës bythe me nder muhabetit që po e them unë. Me nder muhabetit, një lëpirës bythe që uh, kur në qoftë se ti zgjohesh si si shef ose si pronar i dyqanit apo i firmës apo një gjë tjetër, nëse ti zgjohesh keq, ky tipi të të vjen nga mbrapa. Këta lloj njerëzish jemi ne. Ne nuk duam një njeri që të ketë ego personale. Ne nuk duam një njeri që të thotë që ok, egoja ime është e lidhur me egon tënde. Në qoftë se fitoj unë si si punëtor i firmës tënde, atëherë do fitosh edhe ti. Ne nuk i duam këta njerëz, se na duket sikur do na marrin, na si ndonjë gjë. Na duket sikur ta na shfrytëzojnë, kur është e kundërta. Kur është e kundërta. Edhe kjo është një nga problemet më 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 të mëdha, për mos të them problemi numër 1 më i madh që kemi ne. Inxhinierët për shembull shqiptarë në Gjermani kanë emër shumë të mirë, e kupton? Në përgjithësi, pastaj po të futesh tek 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 fusha e ndërtimit në të cilën unë punoj, domethënë normalisht nuk diskutohet fare që kanë emër të mirë. Krahasuar edhe edhe më më e çuditshmja është që krahasuar me me me, me edhe me italian edhe me francez, domethënë e ka më të mirë. Kjo vjen normalisht për arsye sepse ka shumë herë më shumë shqiptarë se sa italianë dhe francezë që punojnë në Gjermani për arsye ekonomike etj etj që ne i dimë. Por nuk është standard i vogël, se është i, i mund konkurron me portugez, polak, bjellorus, çek, sllovak, e kupton? Janë të gjitha popuj këto që Nga GPT-ja edhe, edhe, edhe nga GDP-ja, se nga GPT-ja, nga GDP-ja dhe nga nga shumë faktorë të tjerë, për shembull, janë shumë herë më të fortë se sa Shqipëria plak. Po prap ne arrijmë të nxjerrim me gjithë ato sistem të shkatërruar, me gjithë ato kushte të vështira nëpër shkolla, me gjithë ato mungesë materiale etj etj, prap arrijmë të nxjerrim njerëz që kanë ambicie. Edhe ne kemi dështuar si komb, komplet, sepse ne nuk dim që gjithë këtë ambicie që shqiptarët kudo që shkojnë e tregojnë se arrin maja një pjesë shumë e madhe, ne nuk ar, nuk e nuk nuk arrijmë ta kanalizojmë për veten tonë. Ky është problemi. Si të them diçka, të se unë të dëgjoj me vëmendje këtë gjë. Po unë kam një mënyrë tjetër filozofike të menimit apo thënit menimi. Unë mendoj se shqiptarët janë të aftë ta bëjnë vendin e vet. Unë kështu e mendoj. Në qoftë se unë unë do them jam totalisht gabim kur ta bëjnë. Ditën që të bëjnë unë me krenari më të madhe do them unë isha gabim në ato që thoja. Po deri atëherë unë i qëndroj këtij mendimi. Dhe mendoj ky mendimi shtytës dhe më i mirë që mund të ekzistojë. Po unë të them diçka tjetër. Unë nuk e di sa vjet ke në Gjermani ti, po unë thuaj se jam rritur jetën time në Angli, thuaj se. Pse duhet një njeri me një ambicie të vijë të jetojë në një vend ku asgjë s'funksionon? Pse më? Pse? Po i valla jeta është tepër e shkurtër. Vlera mbi gjithë vlerave është jeta. Pse mos e shpenzoj jetën time në Kanada, unë, ku sistemi Po të dëgjon apo jo se pata i shkutje. Okej, okay, më dëgjon? Dëgjoj. Po. Pse duhet ta shpenzoj jetën time në një vend si Shqipëria. Jo, mo vlla iki atje ku sistemi është i ndërtuar, është gjasme efikas, ku respektohem e bëm, ku bëj një jetë shumë të qetë, ku ambiciet e mia nuk hasin në djallëzi dhe pabesi dhe kurthe që nuk i mendon as imagjinata njerëzore. Pse duhet të rri në Shqipëri? Shkoj atje unë. Jetoj në Kanada për qejf, marr më shumë para, jam më i lumtur, jam më i qetë, nuk vuj nga problemet e thashethemeve, nga kulturat, nga djallëziat, nga poshtërsirat që jetojnë çdo aspekt. Pse mos e bëjmë këto? Ma mirë shkoj atje unë. Po, në këtë sens. Të them realitetin. Për shembull, ti do të bëhesh inxhinier, do të bëhesh një femër e suksesshme në Shqipëri, po mo do hapësh këmbët kudo. Kam një vit e ca në Shqipëri ka fillu t'i kuptoj këto, këto gjëra. Ton, do të shkosh diku, do poshtërohesh përpara të tjerëve që të arrish diku. Po një gjë, unë e them se shikoj shumë njerëz optimizëm për Shqipërinë. Unë kam dalë me konkluzion shumë të qartë për vetveten. Ky vend nuk bëhet dot. Fatkeqësisht. Është e pamundur të bëhet, oh, sepse është ndërtuar është një piramidë. Tash u bëre shumë pesimist valla. Si e valla si me në këtë. Jo, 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 realisht që flet është një piramidë shumë të mira, shumë kontra kontroversiale etj etj. Tani po nuk beson edhe ti që bëhet tani ti pse i jep mesazhet e mira në qoftë se mendon se nuk bëhet? Por do të thonë është një piramidë e ndërtuar totalisht mbrapsht. Totalisht mbrapsht. Do ta them unë pse nuk bëhet, më valla, do ta them unë pse, jo, do ta them në sensin e mirëfilltë. Nuk ka evoluar ky popull në atë standard që të bëhet. Fatkeqësisht. Nuk ka ka humb sensin e krenarisë. Ka humb sensin e sinqeritetit. Ti je i sinqertë je budalla në këtë vend. Po është është fakt, e fakt, shikoj unë, je budalla de facto, po që je i sinqertë. Po respektove rregullat e përgjegjësitë kolektive je budalla de facto. Por është fakt i pamohueshëm, e kupton. E merr vesh ti, bëhet biznesmen i madhërishëm i suksesshëm Ermal Mamaqi dhe do udhëheq klasat shqiptare se si të bëhen biznes kur nuk u pagun rrogat punëtorëve siç the ti. Bëhet biznesmen i suksesshëm ai Saimir Mino ça e ka ai mani që nuk u pagun rrogat punëtorëve. Bëhet ai i naftës ku thu ti ku nuk i pagun rrogat punëtorës. E ngren veten e vet mi dëshpërimin dhe vujtjet e njerëzve tjerë. Ça ka këtu për të bërë? Thuj ti ça ka për të bërë. Ti e kupton, ja do të them diçka, po dëgjoj ato është një organizatë që quhet kjo po ngrihet i formë partie politike që quhet prit më se si e ka, ndoshta e di ti, që janë mbledh këta intelektualët e ri. Nismë Thurja, duka, nuk e se si e ka, e Nismë Thurja. Në rregull. Gjithë ata flasin aq bukur, janë aq logjikë, janë të arsyeshëm, po ata s'kuptojnë diçka. Janë të destinuar për të përfunduar të korruptuar. Edhe pse ata nuk duan do ta bëjnë, është e pashmangshme se që të hypësh në pushtet në Shqipëri, ti do korruptohesh në një pikë apo në një pikë apo në një fazë apo një tjetër, do bësh aleanca me të korruptuar, që aty fillon korrupsioni. Domthon, unë i kam humbur gjithë shpresat për këtë vend. A unë ta them drejt, jam jo skeptik, po skeptik dhe realist përtej asaj të vërtetës dhe mendoj ndonjëherë është më mirë të mendosh shumë që ta bësh njeriu thot bëj kundër se shqiptarët shi do të tregoj filozofinë për shqiptarët. Kur mreti Zog, italianët i kërkoshin mretit Zog diçka i jepte të kundërt dhe ata i thanë më mirë pi kërkojmë bardhën kur duam të kuqen. Edhe populli shqiptar më mirë ti thush të kundërtën që të marrësh ato. Thuj s'bahet që të bëhet. Se po i the bëhet do ngelin aty ku janë. Unë jam shumë kritik, Allah, unë jam tepër kritik për vendin tim. Jam kritik. Nuk kam doza optimizmi. Biles mendoj, se unë kam bërë një fëmijë tani në Shqipëri, unë mendoj që një nga faktorët je je vetë kundërshtues deri diku plako, se unë kam vënë re, domethënë pavarësisht teje çakave, teje të batutave etj etj, domethënë ti e, sado që ti do të bësh të, të bësh të negativ që nuk ke shpresë, nuk e kështu, por nuk mund ta mohosh që ti ke shpresë, se materiali jot e tregon që ti ke shpresë. Sepse ti i jep mesazhe, sepse ti mundohesh. Një njeri që mundohet ka shpresë. Në qoftë se nuk ke shpresë, nuk mundohesh më, heq dorë. Ti ke shpresë. Plak. Se problemi është, shiko këtu, ka ka është një fazë tjetër që e ka buna. Është një fazë kjo që thu ti qëndron, por është një fazë tjetër pastaj që fillon e bën satirë. E kupton që ke shpresë po e krijon diçka me satirë. Për shembull, ke vënë re programet shqiptare ti fiksin që ata bëjnë satirë, shtrohet pyetja pse se pse ata kanë pranuar atë realitet. Bëjnë satirë, duan të rregullohen, po bëjnë satirë sepse ajo nuk do rregullohet. Kupton, në një farë mënyre trajtojnë një problem thjesht më shumë si formë satire. Unë do ta them ty ka gjë, ore shpresa vdes e fundit me njeriu, jam dakord me ty. Sa do unë jam tip optimist për çdo gjë. Por unë mendoj që optimizmi në një kulturë kur merret me një popull, duhet kultura kultura që ka pas Franca dikur vetë kritike, vendin ta duhet ta kritikosh në mënyrë barbare. Absolutisht barbare. Nuk duhet të thosh, Shqipëria bukur Shqipëri, jo valla jemi keq, që të bëhemi më mirë. Është plazhi i Ksamilit i bukur. Jo, mo valla, do ta kritikoj se i hedhin ato ujërat e zeza në det. Gjithmonë do ta kritikoj që të shtrydh më të keqen për të nxjerrë më të mirën. Në këtë sens, kupton? Unë kështu e mendoj, e kupton? Për shembull, i, i, i thoja di ditë atyre të Nismës Thurjeve, jo, nuk bëni, ju do korruptoheni. Sepse kur i godet në këtë mënyrë, u ngel atyre në psikozë. Shiko, nuk mendoj, unë nuk jam nuk jam nuk jam dakord me këtë pjesën. E di pse nuk jam dakord? Se si e kam vënë re domethënë që ose sipas mendimit tim mendoj se ti bën gabim në këtë pjesë, sepse ti mendon se çdo se të gjitha ato Nismës Thurje mendojnë si mendon ti. Ti mendojnë se të gjitha ato Nismës Thurje kam unë nuk kam ndonjë gjë kundra atyre, unë kam pasur edhe biseda direkte me pjesëtarë të tyre, kam pasur edhe një nga ato edhe të tyret në në podcast etj etj kanë goxha bagazh. Po si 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 përgjithësi Nisma Thurje apo kushdo që të jetë domethënë. Në këtë mënyrë ti mendon që çdo njeri është si puna jote, ka një lloj egoje, ka një lloj ambicie dhe vizioni. Njerëzit që kanë këto tre gjëra domethënë, në qoftë se i thuhet diçka në të tilla ujëra siç ajo siç e sipër përmende ti domethënë, atëherë ndodh ajo që ti që ti mendon se do ndodhi, që ai ti ngelet në psikozë. Edhe ky individ kujdeset që këto gjëra mos të ndodhin, domethënë sepse e ka gjithmonë në trurin e vet. Kurse unë nuk mendoj se është e vërtetë kjo, sepse nuk mendojnë të gjithë njerëzit si mendon ti apo se si mendoj unë. E kupton? Atij vërtet mund t'ia thuash, vërtet mund ta kritikosh këtë, po njeriu ose ai lloj individi, në në qoftë se ai në atë moment është i etur për pushtet, ose për të ardhur në pushtet, ose për të marrë një post, ose për të marrë një karrige, ose për të qenë këshilltar, nuk ka rëndësi fare se çfarë i ke thënë ti më përpara. E po, këtu është problemi, sepse një kapaciteti i tij intelektual nuk ka lidhje se sa i ka thënë Bleoni apo shka të Nuk sa dëgjoj. Një njerëzit nuk duhet të vinë për pushtet e për karrige, jo. Duhet të jemi si puna Albini që vin të vinë për të shërbyer popullin. Dhe këta njerëz dhe s'i du fare, dëgjo këtu, unë i shikoj shumë njerëz, do tregoj një rast interesant. Isha një në Tiranë, unë erdhi Edi Rama, ose kisha parë ndonjëherë, e kupton, nuk e kisha parë, se kemi, ishte kolos, domthon kishte kishte një aureolë të madhe ku njerëzit rrethoshin. Edhe të gjithë aty që shikoj aty e lavdroshin e flisnin. Nëse unë mendoj ndryshe, unë po ta takoj, i them, ja them ballë për ballë gjërat, i them, oh, ti s'ke pastru qytetin, s'ke bë këto. Unë mendoj që duhet t'i godasësh me kritikë, ore le të jem unë elementi negativ. Rëndësi ka rezultati. E, e, më, më kupton si them, duhet ketë njerëz si puna ime që ekzistojnë. Ja, të them një rast konkret. A u dogj Kurani në Suedi? Në rregull? Më, më dëgjon apo jo, se nuk po të shoh tani dhe nga që të kisha shihja tërë kohën, më nuk po shoh. U dogj Kurani në Suedi? Shumë njerëz thonë që ai personi ishte negativ. Mirë, po në demokraci ti mund t'i bësh këto gjëra, ai mund të jetë njeri i, i keq, por bëj një akt demokratik. Kupton, në këtë sens, le të jetë ai i keq, po për qëllimi sa vlen. Edhe unë kështu jam, ky është elementi se si jam unë, a kupton? Edhe pse unë s'merrem me politikë, unë le të bëhem i keq, le të bëhem gabime, gjëra të tjera, rëndësi ka rezultati. Unë nuk kam as ego për pushtet, as ego për për të qenë dikushi, as i lloj forme të këtyre gjërave. Unë nuk i dua këto gjëra. Unë dua konkretisht që kur eci mos shoh plehra në rrugë. Unë dua mos shoh kafshë dënuara. Unë dua që njerëzit majnë radhë drejt si njerëz dhe jo të mblidhen turm si bagëti. Unë dua që po paske vdekje fare ato plehrat. Unë du që kur kaloj vizat e bardha mos shikoj as majtas as djathtas, po të eci vizat e bardha dhe ai të ndaloj. Unë nuk du, unë du që kur dal në qytet mos dëgjoj boritë e njerëzve pi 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 që të më shurdhojnë veshët kur kam 500 halle dhe mia në kokë. Unë du që kur eci në rrugë mos më bjerë kama në gropë. Këto du. Nuk du këto gjërat edhe këto janë gjërat që më kanë bërë mua që Shqipërinë mos e du si vend, valla, troç muhabeti fare. Mos e du më valla, edhe pse kam dashuri se kam lindur këtë vend, prapë nuk e du. Në këtë sens. Kupton çfarë them? E kuptoj, e kuptoj. Në këtë sens, unë du të kemi jetë normale, du as politikë, as gjë, as gjë, unë du që në vendin tim, unë du vendin tim, më bëjnë shumë krahasime, nuk du ta di, le të jetë Parisi llum, unë du vendi im mos jetë llum. Unë nuk du asnjë krahasim me shtetet e tjera fare. Si qa, Unë du që nuk jemi më mirë. I lezetshëm se ma ma më se ti je shoh ma mia thot boritë nëpër metropole fatkeqësisht nuk ndalojnë pavarësisht civilizimit. Ndalojnë i dashur ose e dashur, se nuk e dim se ça je apo si identifikohesh. Ndalojnë. Nuk ka bori në atë lloj farë feje si në Shqipëri. Ik në Londër ti e dëgjoj bori makine. Kurr, sepse quhet ndotje akustike ta heqin 6 pikë patentës direkt. Ik një dëgjoj bori, ik e dëgjoje. A të veç Napoli do të dëgjosh, jam dakord me ty, se dhe Napoli kaotik është, është ku njerëzit nuk e respektojnë se është në në, në sundimin e mafias. Po ik një në Madrid ti dëgjoj bori. Ik një ti në Paris dëgjoj bori. Ik një herë, do do më në qytete të mëdha dëgjoj bori, pa askush. Ton. S'ka fare bori. I nderuari, ose e nderuar. Fare. 25 vjet kam jetu në Angli, nuk kam dëgju një bori që të bjerë kot. Ta i bin kot, rrin aty presni bin kot, për rri aman, mos më thuaj. Ore, unë du veni im të jetë më i miri. Nuk du të jetë Londër më e pastër, du të jetë Shqipëria. Nuk du të jetë Zvicra më e pastër. Nuk du të ketë më rregull në Zvicër se Shqipëri. Du të ketë në Shqipëri më rregull. Duhet që njerëzit në Shqipëri të sillen më me edukatë. Nuk du të shikoj kafshë të dhunuara në Shqipëri. Nuk duhet valla. Nuk du ta di në Afrikë i trajtojnë më keq, valla, në rregull, po i trajtojnë. E vërtetë. Unë në Shqipëri në vendin tim nuk e du. Kjo ma acaron. Nuk du të has me mjek barbar në vendin tim. Nuk du ta di fare se çfarë bëhet në Afrikë apo në vendin tim unë du që me vërtet kur bi këndojnë ata këngët folklorike, më thonë mos sa krenar me je shqiptar, ta kenë me praktikë pse jam krenar. Okej? Jo me budalliqe, me këngë, me folklore, me satira të kësaj natyre. Kështu jam unë. Po ja, do të them edhe diçka tjetër. E njëra nuk mbijeton dot pa tjetrën. Unë dëgjo, këto mendime i kam ndërtuar nga një praktikë në terren. Ja do të them kam unë kam qenë shumë pro plazheve publike në Shqipëri, kam dashur të ketë plazhe publike në Shqipëri sa dush. Kur kam vajtë i kam pa plazhin privat, shkëlqente nga pastërtia dhe plazhin publik zhul që nuk ulshe dot, unë mendoj totalisht që populli shqiptar nuk meriton asnjë plazh publik. Nuk e meriton. Kështu jam unë. Jo ma barbar. Goditje e fortë kjo. E kupton, nuk du që asnjë plazh të mos ketë asnjë plazh publik, se nuk e meritojnë. Kur ta meritojnë, atëherë ta marrin. Kështu mendoj unë. E më thot babai mu ti je radikal ndonjëherë, në mendimet e tuja. Jo më jo, se isha një herë ke, s'kisha shku kurrë, se unë s'kam shku as Sarandë, kështu ku Sarandë, kam shku nëpër plazhe, po si qytet jo. Isha një herë në Spille. Ton. Isha në Spille. Në Spille kishte, jo më fal, jo në Spille, ke Gjiri i Lalzit. Kishte plazh publik, plazh privat. Ngjit me njëra tjetrën. Kur them ngjit, ngjit. Shikoje plazhin privat, i pastër, nuk kishte një kanaçe në rrugë, në atë tokë. Edhe deti aty ishte më i pastër që jo. Sa hidhje ma matanë syrin, direkt pislluk, kanaçe, qese, çdo gjë i kishin aty, nuk i kishin hudh këta, ishin aty se i linshin njerëzit. Dhe unë aty i thash vetes, hej, ti gjithmonë ke qenë pionier i plazheve publike. Shikoje realitetin, ndryshoje këtë mendim dhe unë e ndryshova këtë mendim. Se shikova edhe diku tjetër, edhe diku tjetër, dhe kuptova diçka. Në plazhe publike, në plazhe private njerëzit nuk i hidhnin plehrat në tokë sepse kishin frikë nga njerëzit që kishin plazhin, ndërsa atje në privat nuk kishin frikë dhe i hidhshin. Edhe për këtë arsye unë mendoj nuk e meriton të ketë plazhe publike. Hm, dikush mund të vinë me racionalizojë, të më thojë anej këtej, po vere ti dhe shikoje. Vere shikoje dhe flasim. Më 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 jep një një minutë kohë, sa të dy dy sekonda, bëj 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 çik reklamë për podcastin, erdha. E di, po nuk para vjen ky podcasti, ja Jori Ex do na ftojë ca njerëz. Në këtë sens. O Jori, si je ti një njerë? Mama mia, një nga qytetet më të pastra që kam pa në Evropë është Londra, për rrema. Sa është afër 15 milion banorë, ndërsa Tirana as jas 5-600 mijë është, oh, llum plehër kudo. Mama mia, kam qenë shumë vende të botës, unë deri në vende më të prapambetura. A, paska në Shqipëri, shumë vende, edhe në vende të prapambetura, po ma Shqipëria është shumë e pistë. Mjafton të shikosh autostradën Durrës-Tiranë, edhe shiko rrugës si i kanë hudh qeset e kanaçet. Rex, ke, ke ardhur në Shqipëri. Ça veni je në Shqipëri, Jori Hex? Hmm? Jori, ku je konkretisht në Shqipëri tani më? Se ti shkon këto vendet ekskluzive dhe ndoshta nuk e shef realitetin në vende jo ekskluzive. Mm. Ok, Jori, problemi është në qoftë se ti del jashtë Tirane dhe shikon si është Tirana, habitesh apo edhe nëpër rrugë, plehra kudo ke. Pislluk, ato rrugë, ato trotuare, copa copa. Mama mia, ku konkretisht je në Londër ti? Ça veni në Londër ti konkretisht e të them unë është pis apo s'është pis? Po jo, po do rrish shumë kohë në Tiranë? Jemi. Nëse. Edhe mos mërzit, më më mërzit, me momentalisht Barkin, ja kjo thotë është në Barkin, unë kam qenë Barkin disa herë, është 500 herë më i pastër se Shqipëria, po nejse. Shiko them jo. Unë i them këto gjëra sepse unë mendoj patriotizmi i sotshëm është se unë mendoj patriotizmi është ndjenjë primitive, e është ndjenjë indivi, e individit primitiv ose një kulture primitive. Unë kështu mendoj. E kupton që është e tillë. Gjithsesi në disa raste është e nevojshme, për shembull Albin Kurti e ka të nevojshme këtë ndjenjë primitive sepse cënohet vetë jeta e e, e popullit që ai ka. E kupton në këtë sens. Në Kosovë është i nevojshëm, e zamë, them unë. Ndërsa në Shqipëri unë mendoj se ka një lloj E, ka një lloj patriotizmi si puna ime që kritikon vëlla, për çdo gjë. Unë mendoj kjo është e nevojshme. Detyrë, detyra e gjithsecilit të jetë skeptik të të, të kontrollojë, të të informohet dhe pastaj të kritikojë. Është normale. Unë ta them ka gjë, kam kam një vit e ca në Shqipëri që po jetoj, një vit e ca. Në qoftë se unë kam hudhur, jo një plehër, po një kunj shprese në rrugë, t'i bëm për shtu surrat. E kam mbajtur edhe kur s'ka pas kush e shkreh, ta çoj atje. Edhe shumë individ mund thonë pse s'i mbledh ti këto plehra që filmon që bëj video, nuk mbledh nga askush edhe fare. Kush i hudh le t'i marr vetë. Jam shumë radikal në këtë pikë. Kush e ka, unë nuk marr asnjë shishe që është hedhur në tokë. Ka kush do ta ketë hudhur, unë nuk e marr. Ton unë thjesht e filmoj e pasqyroj aty e nuk merrem fare me to. Por çdo gjë time unë e hedh në kosh plehra. Edhe kështu të sigurt. Sigurt, kam dy mace i ma, bëj dhe për ato, i baj, kam koshet e plehra larg edhe i çoj edhe lodhem me ato i çoj, po kurrë nuk i hedh unë. Ndërsa komshit nga ballkoni i hedhin plehrat fshu, me qese në tokë. Atje është kështu de facto, kupton? Majt hunës më ka ardhur, majt hunës, nuk du të jem shumë, e kupton, në këtë sens. Është në këtë sens. Është e trishtë, është e trishtë. Nëse, nëse. Nuk është më shumë se trishtë. Për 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 këtë herë se edhe edhe u zgjatëm goxha se normalisht të ngarkohen edhe, edhe më vonë për të dëgjuar pjesa më e madhe se nuk është se ka shumë ndjekshmëri këtu në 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 TikTok. Ë uh, Unë kisha shumë pyetje e të tjera, domethënë, por që s'mund t'i bëj dot ca radhe, kështu që do të lutesha të të, të bisedonim herë tjetër përsëri. Po, vi unë kur të kem kohë, kupton se kam një djalë të vogël tani dhe jam i zënë thoshte në disa pjesë. Po vi më burr, s'është problem, diskutojmë për shumë gjëra. Këto që të thashë unë në një farë mënyre ne folëm për disa pjesë të vendit tonë, e kupton? Po ne mund të flasim për shumë gjëra të tjera, për situatën politike në Kosovë, për rolin e po, Albinit. Pikërisht, po flasim për shumë. Këto janë dy gjëra që unë dua t'i t'ia t'ia paraqes robëve që e, e kam dëshirën e madhe, e por edhe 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 qëllimin që që t'i diskutojmë bashkë edhe do doja të diskutonim të dyja jo në të njëjtën ditë, po mundësisht në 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 episode të ndryshme që njëra është e, gjeopolitika e, e mbarë kombit shqiptar edhe e dyta e, e, që për për sa i përket sociologjisë, për sa i përket shoqërisë, ndryshimet që vijnë nga bota etj etj. Që do të them diçka unë ty. Unë gjej vend për kritikë në çdo individ apo pjesë shoqërisë shqiptare. Në çdo individ apo pjesë shqiptare. Vetëm është një person i cili nuk pi gjej gjë kritike alla dhe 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 po, po gjithmonë po mundohem të gjej një gabim diçka, po nuk ja gjej dot më valla. Nuk ja gjej dot. Ai person është Albin Kurti. Është i vetmi individ që nuk mund t'i referoj një kritikë, no. nuk mund t'i them një gjë të keqe, valla, nuk mund t'i them diçka që me vërtet mu më bën domethënë që t'ja gjej dhe unë jam tepër i hollë për të gjetë kritika ke se këta njerëzit që janë po, që marrin poste qeveritare, këta janë destinuar për t'u kritizuar, për të për t'u kritikuar, për t'u provokuar, për për të për për, për për, për të mock i thonë anglisht, domethënë janë të destinuar sepse të hy, kur hypen atje në fuqi do të kesh gjitha. Dhe ky është i vetmi një individ që mua më impresionon përtej imagjinatës valla. Kam lexuar me qindra ato biografi liderash e gjëra të tilla, por ky si ky individ nuk kam pa ndonjëherë më valla. Nuk kam pa as Gandhi, as Gandhi nuk ka qenë si puna e këtij, mos e dhe ai toleronte e bënte, por ky është tepër solid më valla, është me vërtet shumë unik në llojin e tij më valla. Më ka habit përtej imagjinatës. Sinqerisht e kam këtë gjë, e kupton? Shumë njeri i kompletuar, ëh. Po, shiko, ai i kompletuar është sepse ai po, është është le të themi në kuptimin më shumë të mirë të fjalës është një kafshë politike dhe di di të manovrojë në mënyra të mira edhe ato idealet që i ka pak rëndësi ka janë të vërteta apo jo, i, deri tani i ka i ka le të themi implementuar në një mënyrë shumë të shëndetshme. Është e vështirë, domethënë nuk besoj se nuk je i vetmi e, person që mendon që është e vështirë po, të gjesh një kritikë. Po ta trajtosh në mënyrë racionale, ë, se ka dhe kështu tifoz po, partie për shembull që e nxjerrin të keq automatikisht. Por uh, ajo është një budallik me brirë, ja bën mu që në momentin e parë. Nga, nga ana racionale, logjike, domethënë, është vërtet person shumë i vështirë për të kritikuar. Një gjë këtu, unë po them gjë se po më thoshin një diku ta nismë thurja, po po më pyetën për këtë dhe rastësisht e kupton dhe unë i thash që është shumë unike, do të thonë pse ja, pse beson ka edhe s'beson ka ai. Unë mendoj se nuk mund të vijë ai, nuk mund të vijë person si puna e tij se janë kushtet e tilla që e kanë krijuar një individ të tillë. Është rrugëtimi i atij se në qoftë se ne për shembull se ti tha unë jam person që nuk kam shumë shpresa. Në qoftë se unë shikoj Albinin dhe të marr shpresë që do ketë dhe njerëz të tjerë në Shqipëri që do bëhen të tillë, unë nuk mund ta bëj këtë gjë. Për shembull është ai Adriatik Lapaj, tepër i formuar, tepër logjik, flet në mënyrë shumë konstante gjëra të tilla, por është i destinuar për të korruptuar. Nëse Albin Kurti nga vetë pa... Ë? Si? Mendon që ai do korruptohet, unë mendoj se ka shumë shpresë tek ai individ. Jo, është i destinuar, edhe kur e themi destinuar është 100% shtrohet pyetja pse. Sepse do bëjë aleanca me njerëz korruptuar për të hyrë në pushtet. Është e paevitueshme që do bëjë aleanca. Nëse Albin Kurti nga ana tjetër e ka nis nismën e vetes si individ fillak duke përfunduar në burg, është është rritur si filiz dhe është shndërruar në një pemë ku korrupsioni, ku shantazhimi nuk depërton dot. E ton, nëse ke këta janë detyruar, këta janë destinuar për të përfunduar atje. Janë absolutisht 100% të destinuar se do do bëjnë një aleancë me një shoqëri të korruptuar për të hyrë në pushtet. Kështu e nisi dhe Rama, i formuar intelektual. Ça u bë, u korruptu gjatë rrugëtimit, kështu e nisin gjithë e korruptohen. Nëse Albini nga ana tjetër është është produkt revolucionar, është produkt që e kupton nuk ka gjë që e shantazhon në mënyrën e tillë, e kupton? Ai lë çdo gjë është është prodhuar nga një formë klime mbijetese. No, nuk është nga është ajo filozofia që në qoftë se s'ka presion, në qoftë se nuk ka një lloj dhune, domethënë ose një lloj vështirësie, është e vështirë të dalësh i saktë. Kështu që nga ai nga që ka pasur vështirësi dhe dhunë dhe presion, domethënë nga shumë anë, prandaj është ai produkt që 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 është sot. Unë jam i sigurt që ose ti ve Adriatik Lapajn edhe i thu do të dënohesh 15 vjet burg, ai padyshim do nënshtrohet dhe do të ulatet dhe do të kërkojë pamundën që mos i bëjë ato. Nëse Albin Kurti kur e liruan thoshte jo, unë do e bëj burgun prapë, nuk dal. Është individ po, tepër i në fakt të të them të drejtën unë kam goxha goxha mendim të mirë për Adriatik Lapaj edhe kam goxha shpresë tash tani më më më, më, më u kështu si më u preka një çik për këtë se di nuk ta shikojmë ta shikojmë unë kam mendim shumë të mirë për ato shumë të mirë shumë i logjikshëm shumë gjëra po duke parë një gjë këtu shiko këtu Unë nuk i krahasoj njerëzit me sëmundje, po në qoftë se po bëj paralelizëm, në qoftë se shikojmë simptomat e një sëmundje, do të zëja e sëmundja dhe ky i ka simptomat për t'u korruptuar. Se ja do ta them konkretisht, bëri një debat me kryeministrin, edhe kryeministri e goditi këtë dhe ky u tërhoq direkt. Nuk tregoi ato kundërshtimin e individit fort, kur i tha, i tha ti nuk më shantazhon dot, ai tha unë thjesht dhashë mendim dhe u bë nga alfa u bën beta. Dhe këto janë ato simptomat e para. Ça, ça, ka një referencë për të, ku mund ta shikojmë? Te Arian Çani, Domthon kur i tha, i tha Churchilli se i tha Churchilli tha që njerëzit vetëm budallenjt nuk ndryshojnë mendim, ndërsa Adriatik Lapaj tha Churchilli ka thënë dhe një tjetër që e, nuk kam njohur një politikan që konsumon gënjeshtra është bërë me dhimbje stomaku. Edhe Rama iu hodh direkt në sulm dhe ky u tulat. E kupton? Nuk i qëndroi temës që ej, ti po gënjen, qëndroi faktit që ti po gënjen. E kupton në këtë sens, domthonë nuk tërhoq. Dhe ky person që tërhiqet është një simptomë e parë treguese që ky njeri mund të tërhiqet. Ky përballë një force më të madhe tërhiqet. Në këtë sens, e kupton? Janë gjëra që kanë të bëjnë me në qoftë se e shikon, një, unë kam lexuar shumë libra nga ato autobiografike, se si reagojnë për shembull Churchilli nuk tërhiqeshe, prandaj u bë lider. Nuk tërhiqeshe. Në këtë sens në kauzat e tij, e kupton? Gandhi në një farë mënyre ishte edhe tërhiqeshe, e kupton? Bante grevë, dilte nga greva, gjëra të tilla, e kupton? Në këtë sens. Mirëpo, Albin Kurti është të habit ai si njeri, sinqerisht të habit. Edhe faktikisht i bie në qafë. Po më po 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 më pret se kam në në orën 00 po do do më pret Uberi aty, po. Ëm um, atëherë do, do ta lëm kështu bashkë në momentin në një moment të dytë që ti do jesh i po, disponueshëm po. përsëri për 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 të bërë një live tjetër për të xhiruar një episod tjetër. Atëherë do lëm temë paraprake, domethënë gjeopolitikën shqiptaro-kosovare me Albin Kurtin, edhe tema të tjera që që mund të na vinë. Nuk po, të si do të them diçka, do të jap një shembull konkret unë. Ti më tha unë jam njeri skeptik. Ne diskutuam racionalisht mirë, nuk po themi nivel super të lartë, por nivel të kënaqshëm. Për sa i përket temave, diskutuam në një sens logjik, mirë. Jo keq, e kupton gjëra reale. Sa ndjekës kishim 6, shko ke Kozet Braçi se ka 10000. Ky është realiteti shqiptar. Jemi dakord për këtë? Okay? Jemi jemi dakord jemi për këtë. Shiko. Ja, po. Ndryshimin e bëjnë masat. Kur ky episod do dali për personat e tjerë, do jenë nga të gjitha platformat do bëjnë 600-700. Edhe mua më, më, më gëzon ky fakt. Nuk e di, gjithsesi e di që po të bëha tani, kalon mirë dhe flasim, faleminderit se flasim herë tjetër. E mos u mërzit se unë sot isha 60% brutalitetit tim. Mendimeve. Herën tjetër pres pres minimumi 85%. Ok, mirupafshim, kalo mirë. Ok, gjithë të mirat. Ciao. Ciao.